Okej, një përshëndetje shkon edhe për kush ishte mbrenda? Fatke është mbrenda. Fatke është mbrenda. Fatke është mbrenda. Astriti është pranë jashtë. Fisi është nalt, ndërsa edhe nalt në lidhje përveç. Edhe Mondi bashkë me Mondin. Okej, edhe është kështu. Ekipe fortë janë sonte. Edhe pse është shumë nxehtë, nga ana ime është shumë nxehtë, që më kanë bëu pa drejtë se i kam bëu drita që shojnë nxehtë, ndaj të bëni e kam bëu mirë. Oh, mirë, po disna që gjetni shtek. Në fund klimën. Klimën atë, a, po, tash edhe po të reflektora ftoftë edhe klimën, a, mos po mbërdhijesh. Okej. Flladiti më kështu. E kemi një temë që ka ju bën më shumë nervoz në shtëpi ose në banesë, kështu që mundi me bashk bisedu tash numrat e telefonit të kemi. Ku? Klimë në shtëpi aki? Ja. S'ke klimë në shtëpi? A të bën nervoz nxehtin në shtëpi? Jo, e çan kom flladë. A ki flladë? Me bë të kisha pas nxehtë kisha qit klimën. Mos sjell ti sjal këtu flajtin po drum. Po çfarë po duhet? Po duhet më mshël dritoret. Saftoft. A po bre, ki ofër aty, ki ofër aty, ja, bre, ki ofër se literin ato banesa tjera u bot për moja tipo. I kom dy frize i lociel. Si Prishtin me cimin ajo ideja. A po. E kahmatshme me akull dhe me ventilator. Edhe ventilatorin. Po. Mund të ne vëmë praktiku këto kur bëhet shumë nxehtë, këto ditë po presim temperatura edhe më të larta. E hapni derën e frigoriferit edhe në anën e kundërt të frigoriferit, faktikisht ju i bini anën e kundërt të ventilatorit. E vendosni ventilatorin, fryn akull edhe juve ju fryn ftoftë. Ftoft. Edhe në fund i paguni ka 70-80 euro. S'keni nevojë të paguash shtrejt, shpaguhet me klimë. E po ashtu kështu po vjen shtrejt, a? Mirë, pelojm rrymë. Njëjtim ka ardhur faktura si dimrit si verës tash çau tu bëu kështu. Ai që ndal termon. Ç'të kom ndal termon. Ç'ta <Qa ta modin flash, laughs> Alo, termon dhe esë 039 431 22 431 288 me siguri mund të shini numrat edhe në ekranet të televizionit Duga Gjini. Ju presim. Qa, alo, se përfundova të e në fund vetëm kemi cikrin. Qa, ta kanë dalë numrin gjysa. A thua, a kanë thirë, okej. A kanë thirë këtë numrin a gjys? Po dhe? Alo, përshëndetje. Alo, alo. Me sa numra e morë e lidhen? Me një numër. Me cilin? 288. Vetëm 288 dhe pam lidhja. 4-4-3-ni. A, bukur, lullja e te. Po, në përshëndetja e fare rovin. Përshëndetja, po të bëndi shka nervoz t'ju e jo? Ola, që ta, ja fartë, mirë, mirë. Dhe, dhe, mirë. A, ki t'i zonin lë shumë, ne? Ola, nështë, nështë ati, se unë... Po, mdo këtë bënd që zakon i shtipe ki zonin shumë. Që nështë ati, që shumë bëjë nështë ati. Ka një të fol. A, ndale? A të ndalli krejt? Da, jo krejt mos e ndalli, se unë s'mojt ashtu me të bëllë e mimika me të kalfisha ka fojnë. A pëse bre, bre, rëmë, qysh malen kë bini fojnë. Që, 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 kjo andalli zonin të ashtë dhe me këqë, bini, unë asë lujta veqë u afroba, ti e pas ke pas fojnë lullë. Ane, ane. Lullë, që u të bënë nërvëz të ju e në shpe, a ju në shpe janë banis? E, jam shpe. Në shpe, ja? Në shpe, që Gjdo ko në bën nervoz veç edhe bërlugu ati këto kaj. Pse bërlugu të më bën shpep se për... Gjujnë bërlugun. Në thasë zi edhe me gjujtë bërlugun. Jo kështë në pëmendej në bërë, po në... Për rrëth. Për rrëth shpis, jo, na po flasim rranda në shpis që ka të bërë nervoz. Mos delë të kujshia me njërti. Bën me dalë deri në rrugë, bën me dalë. Jo, mos delë së ndës e së mërin kabli, lirin në shpik u je, po mranda që ka të bërë nervoz, mranda në shpik. Ola mrena, edhe senet që i lujnë venë. A të bërë nervoz pluhni, a të bërë nervoz marimangat, a të bërë nervoz ndo një zhurë, ndo një orë ku flerë. Po, a din që ka si nervoz në shpej, për shemull disa zhurma atë pa këndshme, për si për shemull a ki po kroni kur merë ajer që bënë o gypa që dridhen. Edhe a shumë interesant. Edhe zhurma e aspiratorit. Aspiratorit, ku e kitë vendosëm aspiratorin ti? Po më barën që bapa natën, a? Po e ku ka te jo. Edhe me punu edhe me të ngu zhurma, zbanë kështu? Se po ma shë, se po ma shë e hasha që t'gisht atë o ama të bërdori. O ama të bërdori që bapë njëre. Edhe, për shambull në dhomën ku flanë ti, a ki orë të vendosur në morë? Po. A ki me bateri. A si tak, tak, tak. Jo, digitale e kam ta. A, digitale? Dhe me shumë në bënë tak, tak, a? A, zbënë digitale tak, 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 a? Ka, të që zbënë? Jo, ka, vëshë më bënë. Me baterie është mërë, dhe heqë nuk ndihë. A, bënë që shto? A, ndive? A, pak, për, qatë. Që shto? Jo, ndiko, që shto? A, bënë qëto, ndiko, qëto? Që është të, a, e pas këtë mija, nësë ka vërës ka gjumë. Ja, që duzë kishë marë gjumë i më gura. Që la baur, pa e ndi pa a krepat. A flerë ndë njerë në... E kom edhe ta krepave në tjetë në dhomë, veç në temën e... Lull, a flerë ndë njerë ndë një dhomë, apo para dhomë, a që rëtuhet nga të kuzhinës, atë ndodhë me flejtë që aty ndë njerë me të marë gjumë.
A ndodhë për shemë lajo pika e ujtë kronit me të pengu për në gjumë, tak, tak. Të eftohë bastonin. Jo, të eftohë bastonin. Aja, kovec, edhe ko dikur që veç pak e preka ke vrejt, edhe nuk e jetën që e kalon në shumë. Qashtu, e atë pengurë për shemë nëse ti flenë lomë, edhe hynë dikush me marrë diçka edhe delë nuk ta mshelë derën. Ah, çat, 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 ose se kam qefi. Ai ke dyrt me telekomanda, çka bën? Po, vetë tak. Ja, vetë që të afruar. Ne si të afruar se shumë gjumin e lehtë kamera, dhe nishëm. Aha, do të thonë gjumin e lehtë pas. Ja, ndin derën a personin që. Jo, edhe njërin. Edhe njërin edhe derën. Dyat, me dy vesh. Po, ja dy. Po, në djathë tas majtë. Staro, staro. Njerëzit a ndin me të majtin a me djathin. A din ben pse ka gjumi, a din pse ka luli gjumin e letë? Se flen një stek me pupla. Po, dhe gjumi bot ma e letë. Gjumi ma e letë me pupla. Ok, Luli, na bëtë vërshëndesim. Falimderit, ishe sot i pari dhe i vetëmi. Kalosit mirë, përshëndetit për gjithë dhe gjithë. Gjithashtu, tung. E përshëndes Luli, në do shta nesër. Me shumë kanë prej meqive do të takonë. Nesë shkojnë Mitrovic. Mitrovic, ha? Rujë bëtë qëtë a ju i se ato drujt që jardhen. Nibra, ja, në do shta nuk shkojnë Nibra. Në do shta shkojnë vetëm i taku disa meqë ati. Alo, përshëndetit. Po, miq, ja, një pjesë e familjarëve të gruas që janë Mitrovici, po kujdes nëse bëna dëgjoj. Okej, okej. Alo, alo. Po miq, janë përgjithsisht miq. Përshëndetje. Përshëndetje. Loni nga Prizreni era. Kush edhe njëherë? Loni. Loni nga Prizreni. Loni. Loni, a si e mo Donia? Ja, Donia tjetër, Loni janë tjetër. Çka u bë kështu, a ke bën aman artistika? E ke ngatruar rrall. A, pas të ngatrua, pe nxjë Donin ti? Jo, nuk e nja une. Bena tingloj do ty zëri si Donit? A mu ka përzi mu, sonte? Ani, ani. Tu kanë përzi shumë. Tu kanë përzi, rral, tu kanë përzi. Mu tingloj si Loni, po ta e kanë Loni. Loni, Loni. Loni. Si e Loni, ti, mirë? Mirë? Mirë, fajnë dhe. Si ka Loni, si ka Loni. Mirë jemi dhe ne bukë. Rral, kjo është me përshëndit jashtë. Zonë përinë jo bukëra. Ty po këzo është kërinë në bukëra? Luan, a mundesh me në bo atë zhurnë me në Luanit, ashto. Ja, vëllaj, nuk di. Ski bo ndë jërës Luan, a? Ja, s'kam bërë. Si shka din me bo? Shka din me bo? Që Luanit din me bo si zëg. Tiju, e përshëndesim e kongresh Remzijes, o bili, bili. Ka fluturon. Bilbil që fluturon, fala benit ti mi qon, përshëndet në gjithë susnin, edhe rolin me qatë susnin. Luan, a jë një smarë të atë jashtit? Orna? Apo vinë të atë jashtit, a ki dikon jashtë? E kom vlavin motër, e kom gjithë për jashtë të benit. A ardhë, dikush për ty në ardhë, si vjetë? Si vjetë më kanë ardhë dy motërë, njona nga Zvicra dhe tjetër nga Italia. Po, vlau kur pritët më ardhë? Vlovi pritet kësmet me një gusht. Si t'ja gjenusen, vlovi vjen me njerë. Ja, vlovi jo t'i mërtu, Terol. A, s've gjenin një? A, i mërtu? Ka ongër. Okej, bukur shtonë. Shuala e ka kojë që me bo. Beni kësu që i përshëndes të gjithë dë gjusit e Radio Dugadjinit. Po, qka të bënd? Përshëndes të në veçati mimonzën pushimet e këndshme në prizranin dhe bukur. Ti e i mërtu ma jo? I martu të bobaj të rëthmive. Bobaj të rëthmive, për përshëndet gratë e huja. Ja, për respekt këtu. Që për respekt? A din gruja që po respekton të qëka shumë, ajo? Por na? A din gruja që e të respektu të qëka shumë? E, gruja, në gjëmë stash. Normal që din. A din, a? E, mirë, pra. Luan. Por na? Qa të bën ty nërvëz në përshpja? Mu nërvëz që më bën përshpi kur shot disha pa drejtësi. Ja, gruja kur e një gën radio. Kure me rrëve shkodur të e përshëndet. A, që ti plesë krejt. Vala, jeni ju dytë pa para. Jo, që ta është përshin. A jena normal, a se në normal? Jo, jeni gjithë një normal. Se që jena 6 mujës për nabot, me shku në kontrolë, së pëdim, alo, jena normal, a se në normal? Ja, jeni dytë. Luan, falë që të ndërprej, Bujari ishte dje në Prizren dhe dikush nga Prizreni kështë kalzu një Barcolet, faktikisht Barcolet, po e vërtet kjo. A pedin që Prizreni është një prej shteteve më të bukur, ndoshtë edhe maj bukur në Kosovë dhe kam mësë shumë të vizitorë, turista, edhe prej Kosovës edhe prej vendeve tjera. Tja i PS-a i Prizreni, dëna? Po, unë ju më konë një kohë dhe si gjysë. Gjusi Prizreni, ata deshta me ditë. Mande flasim kush është shteti më i bukur, po. Edhe shropuna diçka të fol edhe dikush i Prishtinës si shkum në Prizren,
Edhe kështë thonë, ja, që ka bukur në Prizrena. Kur s'ko më këthin Kosovë mua? Ty ju tokë Prizreni, ja, në Gjermania, ku je? Luan. Urna. Qa po duan ty në Rëvëz në përshpje? Valaj në përshpje, që më tonë, mas shumë ti më bajna jarë fmint, kur s'po në do gjojnë. Kur po shohësh ndaj padrejtësi, që ato të bëjnë nervoz, se shumë diçka tjetër jo. Padrejtësi edhe në shtëpia? Po normalë fëmia sot jo ti po mundohesh me eduku, me mësu, me shtim, me lexu diçka. Sa më pia fillon me mësu, po del po jashtë, po lunë, se ajo po nervozon. Po, shumë shumë. Duhesh më apo interesant mësimin, jo me shtim me zor me mësu. Një thu për të holl, veç le ashtu atë, jo për fëmijë, po veç me lunë ti. Atë sa më dok. Në vend të vend nalsi, vend hudra, më çet një super aty. Më dhon këta keni për ikball. Atë, çe keni ikball? Ej, përshëndesim Zojan Ikball në Zvicër, në shoqëtinë. Po, përshëndetje po. Zdimë kon bisedova, i thashë ikball, tha që është ikballi. S'po ti ka thënë ikballi? Kush ikballi po? Është ikballi, gjysia e amë që ka fat. Okej. Mirë Luan, po të përshëndesim. Ju përshëndes edhe unë Beni Errol, i përshëndes të gjithë muslimanët që gjenden në të rruzullin tokësor, nisi të këndshëm dhe në agjërim nesër shumë më të lehtë. Edhe një pyetje jam fal për fund, kështu vetë shkurtimisht, po jo. Apo na shikon na vetëm po ta dëgjon? Për momentin jam vetëm duke ju dëgjuar. Okej, shkoj te telefonin që te kanalin ka TV Dukazini edhe na shikon, okej? Shumë faleminderit. Faleminderit. Ju përshëndes, një notë të mirë. Faleminderit gjithashtu, ju të përshëndesim. Ti qesh më mirë. Faleminderit shumë. Gjithashtu. Nga Mitrovica, nga Veriu shkum në jug. Atë nisim atë kongen. Dun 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 dun. Atë rreth Prizreni. Ka dalë më burçë i ka një dy rima me çifteli. Po, ka se skuta në Prizren. Okej. Sa gjë çiftelin? Çiftelin se kom. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Se ti jeni se shpesh jeni sa kongën e dadushit. Ne jemi të dadushit, hajde kthejmë nga Prizreni me dadushit. Rreth Prizreni, mori shkodër. Hajde trim se kena motor mere dursi në Tiranën. Mere telefonin nëse u ka pretë. Po, kush është? Alo. E vazhdojmë këngë mandej. Mirë, mrama. Përshëndetje. Përshëndetje. Rima. A, e tim ku këna mbet? Mere dursi në Tiranën, se në kështu e. Zojna? Zojna nonën. Unë të raspej e dhe? Zojna kohë. O. E taj se? Rrugur. Ska gogje, thuj vende dhe kështu, vende pa vende pa. Livja që është dushti, më rëndësimi për me të krejtë. Ja, fosh Kosova në gjithë kongë, së është kur ka? E, kështu, pa, shalë. Ja, të është kjo kur thiri du të mjëndru kongë në kësajnë. Pa, hajtë, të shtime dhe fosh Kosova. Ja, ja, së vëzështë e kam bashkë në pelsen që kjo kongë, edhe... Ishola gaboni më së në shumë kjo kongë. A, bën, me ty shko një kongë tjetër? Ja, ja, një kongë tjetër për ty shkon. Cila? Live me taknu. Pik me rëma, shero, shero, hajde pik me rëma. Se pik me rëma, nuk e gërë. Rëma, rëma. A me rëma, shera, me do që shera. Mja lidh pak me rëma. E para më do me thjera dhe shera, e stasha. Rëma dhe shera. Dujat bashk. Rëma, e din që të kongë të pëlqen, a? Që kjo, thret për izreni. Thret për izreni, në i shkodën pëlqen, shumë. Është e mirë. Po, më pëlqen se sa që shkoj të dojt, ai djali dojt me sharki. Ja, me sharki. Për, sa që të shkoj këtë kohë, mi thamë, me sharkin. Po, me sharkin shkon kjo më kadan. Jo, ka dalë, o dalë. Ka dalë se e ki përsi. Nuk po thot, nuk po thot. Jahut, jo, sharkin është po. Sharkin jo me 12 tela. Pak ma e gjonë, më në mjerë se... A i ka 12 tela, 12 tela i ka sharkin e djelidaj, sa? Është sharki bashkë në dvura. Po, veç, a i ka 12 tela, e ki numru telat? Ja, non, që i ka putra. Ja, kam numru, po. Se po ankohet kjeci që pjave dhe telat, diku shëndaj në vërmallë. Ose pa mësë, ne kur shkoj me ndajt, për pa ma kem duke të kam. Ani mirë, është e pas këtë bo të radit. Rëmam. Ti... Pa i tash një ritme taknu dajat kongen hula hula, ja shkovat e daja, adim. Jo, jo, është djali dajës, djali dajës. Po s'ka lidi, si djali dajës, si daja, që aty në qatë fri. Aj, është majri se onë. Që Alko, për të përshëndet, ka qenë Alko bërëm dajë, për në me bua. E, a do e shohim pak më vonë materialin e Alkos apo jo? Ashtu, do e shohim materialin? Ë, pastaj do ta kemi materialin apo pak më vonë. Okej, edhe sonte vazhdojmë. Jeni jo? Mirë jemi. Falem rrem veç pak po duam të thonë diçka. Moj, falem. Ona. Po nuk pak kështu kavaler famën, gentleman, hodin si gjithmonë na, na, na. Kavaler. Gentleman. Do të bëjeti kavaleri e bashas. Edhe sonte është nata faktikisht emisioni i tretë.
jemi bashkë edhe me hotelin Dugazhini, edhe të kemi pak më vonë prapë edhe një shpërblim të njëjtë, sikurse që kishim në dy emisionet e kaluara, do të thotë një darkë për çift në plazhin e hotelit Dugazhini. Emisionin e kaluam vetëm bashkë, emisionin e kaluam nuk kam ujtë me ndëgju deri në fund. Mirë, e ki reprizën YouTube, mundesh me pa edhe me dëgju. Do më thonë dhe në qoshë më shumë. Se përdojnë, internetin se përdojnë. Jo, më se përdojnë, se o infektu, apo qëtë virusa. Edhe, Rema, qatë shkon ty, qatë shkon nerva në përshpje? A, nerva më shkon në përshpje, kër jam dhëmë temen ka dytë, e më tjetë dikosh, nga të parë. Më tjetë në shpis me hangë drejk, ose po, dojnë. Po, nga të parë, apo. Unë ju përgjigjna, jo, do një po telefon jam, e ata poshtë, unë e nalë, unë e dhe po më thonë, e dha, jo, unë i thonë, e dha, ata, remzi, unë e dhe. A, s'po dhe gjeshë, e pas këtë zërimin e pas këtë zërimin e dobë, remzije, regulajnë. Remzije, hajde, hajde poshtë, bre se po të resim. Remzi, ka si e dhe mirë, ka disa herë, kur jam dhe disë du diska, ndër lidhët me një tem tjetër, që ato më shkon njërë. Kush në lidhët? A da të shpisa? Që unë e beni, këtë mirë kena unë e beni. Na folim një tem, kalëm tem tjetër, e kalëm ka përcim këtë tem tret, mandej prap e, atin që kem të bëjt për gjithësorë. Jo, po, kërë e ndëgjaj dikon, kërë e ndëgjaj dikon, dhe i fund temës, edhe dikur du të ndëgjua, po këmë kanë. Aha, dhe mandej e kyqë e dika tjetër, në vend që më lidhë te, lidhë taj si trana? Jo, në vend që me përfondu në bisede, hinë, si tojnë, a hinë nërmjeta ashta, e këmë pasë një farë. Që të do, i këmë zi edhe një frez, edhe një, po, arim. Mi bën nirva, se kësat shumë. A, i paska prish flytra, vi së regulajnë ato, po bën bashkë, po? Jo, jo, po, e ka shumë zonë në madhë. Frigoriferi pëse apë thira, rëmëzi. E, varet se, varet se, këni mbush rëm. Sa ma shumë që i mbush një frizin, a i ma shumë bërtet. Qush për bërtet, a qëfar zhur me përbën? Qa përbën? Qa ka me bo, a i kënë kongen, o, komet mërdi, komet mërdi, komet mërdi. Qa ka me bo tjetër frizja, a i nuk zhen. Jo, qëfar zhur me, qëfar zhur me sëra. A bën me bu, a me bu. Qa, erda, erda. Qërë e më të galu për temës temë. A për shush për galen temë. Këto që ja ka i nati vetë, a? Që e të? Që e... E bënd qësh kështu të kalëzu atin, a i frizi kur punën, nëse shumë i nga rëbu, është kompresori i cili punën me valvulla, është valvulla thitëse dhe valvulla shtytëse, të cilat, dhe më thonë, për mes pistonit e procedojnë valvullat. A fër të sti ullave. Valvullat janë ato që e bojnë shëndrimin, hapin dhe mbyllin, dhe më thonë e tërhekin ajrin e ftoftën prej amoniakit, që kalën e për kompresor edhe në cilë në për radiator, ka dole ma se ku kry shkollë për... Falë medicist, ti për kjerë për fërë. Jo, jo më të folë për kompresor edhe për radiator të frizit, unë e më kry për stabilimente ftoftëse. E këna rejmen dytë. Lethë vetë rejma se përdu me Andres frizin, ka dole. Ko kanë dytin katë. Po, rëm çfarë spaq. Kam mundësi për shëndetje. Me pritremen edhe drita kuqe kam edhe se jo për ngrisje. Ço shpi ndërhy njerë të vetë pas kemë nzimë ndërhy. Ti ku ka problem ti po ndërhyshe. Rëm pas kanë fajat të familjes se po të thirrka shpesh. Kryt en ka me ka pak frizi tangë tangë kfillu vëlla mo kfillu se na lodhë ku. Kam mundësi për shëndetje ma. Po falënderi për shëndetin. Falënderi për shëndetin. Falënderi. Po rëm u. I përshëndesim edhe na këtë pizzeria të Lëshit. Jo pizzeria, po thuj pizzeria. Që vaptore pizzeria. Prima pizza të Lëshit. Qa ashtu dush me thonë? Adit përshëndesim edhe na ty. Edhe ako mund si edhe një përshëndesim. Aja, balu, kry me shikas. Rem, tukka. Ja, Rem, falim derit. Rem, ja, që e dole. Vëtë lungoja. Dole, ma ta... Emisioni, urime dhe përshëndetje. Në vazhdim, pranojmë përshëndetje dhe urime. Rema, përshëndetje, tok, tok, tok. Ty të kisha qënë parlamenta, kur te kesh dhe ka drevesili, s'kish pa qërë për talë shumë fjallë. Jo, si ajo, fatë që shukajmë në deputeti, ajo që folë shumë. Cila? Jo, në shumë shumë aktiva, ajo që qënë me këpuca në parlamenta. Një, tri, folë në shumë tjera dve s'kajnë. Ajo që votoj kundërme, që shumë që këtë e Safete? Jo, mëra e Muslija.
Po do safete. Safete? Po. Jo, mos është safete. Jo. Nëse s'ka lidhje. Alo, më ngjall. Ganimete, man. Ganimete mos lëva. Ganimete mo i krenaria jo. E, alo. Asnjë fjalë. Përshëndetje. Përshëndetje nga Burgu i Dobravës. Përshëndetje Burgu i Dobravës. Si jeni? Si jeni? Mirë, mirë, ju si jeni? A jeni nga Burgu, po mendoj jeni nga Dubai, nga Dobrava? Nga Dubai. A nga Dubai. Apo ju punon Fontana, jo? Po e puna punova Fontana. Çka kimë bëu punën? Me mundsi tash do bën nxet, po duhet të punoj pak. Po na thonë në bazën. Në Vllakuçan. Me kom po bisedojmë nga Dubai. Apo na hapë shifrën. Do të ndan me smokin. Smoky, si je? O, na ki kujtu, është ashtë grupin e Smokyve, kishin para. E, grupi Smoky nga Gjakova. Grupi Smoky nga Gjakova. Isho Allah, sini si grupi Kikirika të nga Peja. Ja, ja. Isho Allah, jo. Që sa e aty? Na kishim kun grupi Peja, grupi Kikirika të Peja, kishim që kun që janë. Pas këtë informacione, po. Po, po, në që jenë këtë në zvetë, më zbajtë. Po, po. Konkurenca, vëtën, Smoky, Kikirika. Do qimë se ishën të rezikshëm, ata kancerogen ishën ata. Ko, këtë një vardugoj, jo? Na kena lokal. Lokal? U, lokal. Qush po bëhet atje? A, për shpenzon, lokal, në rrugë që jemi ma pak për jarë qëmër. Smoky, qush po kalem? Jo se i kena ekonomik. Smoky, a keni, ndojmë kështu, për shalën prej orës teta, a keni kur delni, a denë kështu dhe mu taku ma shumë veta? Po, në tëtë sotë, më nxësë botë, hapja. A, në tëtë më nxësë, në tëtë mbrëmje? Në tëtë në vilje botë, a tëtë në vilja, përshëndetë më shëshmijë dhe... Kur e keni atë shvetitjën e që më gjedhin ma shumë veta, për shumë 5-6 veta që bënim më abet? Jo, na 6 veta i në abis. 6 veta në dhëmë, po. A keni televizor aty për shumë jo, a? Ma shumë veta. Po, i në të jo pavala, që jo përshëndetë, jo bëjmë dorë. Po, po, në hajgore. Ej, edhe tash e keni televizorin dhëma? Qera. E, Smoky, Smoky, ta kësha zgot dorën, po së mojnë pigrillave. Bë. Në rëllë. Në rëllë, në. Qa por i mërlo në, apo shë, së përna përnojnë televizorën në shpi? Para më ndo. Për shumë, me ly vullnetarë më ardhë aty, a bën? Pa që zgonë më vizë, dhulli po që apëllu me kujë dhe janë. Jo, marë, së përdojmë ashtu. E rëllë, puna. A pra në dilë është kërë në e këmë në kërë. E, me po mi shkri plumë dikujnë, a vjen njeri atjetë ju? A jo. E rëllë, a pra në më lëmë të lagosë. Me në plagos? Po, shosnesht. Po, a, unë me shku spital të me shku me bose fa në Dubai, a? A, që më ndën ti? E rëllë në saat porë. E kena pas ti, Smoky, një rast para zdi sa vjetëve, Ben, nuk pëti të gojtë, e kanë shumë zonë edhe qatë. Në zonë televizorit pak, ullja më fakt. Ullja veç pak zërën televizorit. Në da një veç pak. Qa është të bërë, letja vronë në vesh. Një rast ka telefonu dikush para 5-6 vjetë prej Dubajt, njëjtë si kurse ti, edhe ro puna që sa vjetje, tha që jom që një 4 vjetë, edhe sa ki, tha edhe një 2-3 vjetë, tha rasti ta me vradi, kondë është 4-5 vjetë, mënyrën që që kishë vrakë ky. Tha e tip se, tha sa, tha 17 vjetë, tha shtje pas kem rokejt ma halët mërbure. Nuk i, ja, ja, në po 4-5 vjetë. Po zdi që mështu t'i shka u lidha, adin po u lidhë që... I ka 2-3 vjetë, në qatë domi më kone dhe une... A po? Po, dhe i nako në grupi Smoky nga Gjakova, zdi sa ju kujtohet. Aha, aha. Në atë ku kur u konë greva, që u majtë një farë greve. A, po, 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 të telefonu dhe sa vjetë kam betash? Tash më kam betë dhe 11 vjetë. Po, shkojmë vjeta. A, po shkojmë vjeta të? A, qysh jo. Për në me, a shkojnë shpejta ka dalja të? Më varët për shëshmish. Gjithë shkam varët për shëshmish. A, dhe e qysh o shëshnija të? Qysh e të në shëshnija, plakët kallet shpija. Mirë jemi, nuk jemi kesh. Ta shpe presim një për amnistije, për thonjë që dojnë më najob. Amnistimi, ja, pa, pa. Për vitrija qysh? Jo, për vitri, jo, për vit vjetër. Jo, se, zakonisht për vitri japin amnistin, e kështu... Tu të na shka zvonë vahim. Ba, ti i ki pas gjithësajt sa vjetë, 15, a? 15, po. Ta shtë 11 kam bit, a? Edhe 11. Okej, kalojnë, ta shtë podim që me të thonë në ngushtlim matë madhë s'këna? Jo, mërë, që me bua, dhe. Ja, ata në dhëmë me ty edhe kasaj kanë kush e ka rekordin bërë. Krejt ka 15 vjetë, a? Dhoma ko ka high class, ha? Naj, naj, high class. Kush është qaj që ka më të shumë atë shpeti për juve? Njoni. Êshtë njoni që të duja? A për ju mërë me të mira, jo? Edhe sa është e blash? Pa në mërë me të mirë që të, pa në të psaj, ka i herë. Edhe sa lë shohet aji? Aji shohet edhe
3 vjet. 3 vjet, para më ndohë Ben, kur shota e për 3, mbas 3 vjetë, kjo smoke t'ja bo, a po lëshorë sot, a po, me bështë 2 kila së gjukë, që minë shpejt. Ja, ja, na në shojmë, na shojmë, Ben. Urna. Ka zëj rullit, na shojmë së gjukë, në shpejt, na marrim për shpistit. E, po t'kuptaj, po t'kuptaj, po t'u ka grumullu shumë atje, se kom di që keni shpinë mirë. Ja, na këtu marrojmë Roma, Gjaminja, që si sene, shumë marrojmë, ato e shumë. Sa mirë, shumë mirë, merin me diqka. A është ndoj dhomë, për shambull që ka ma shumë vjetë se jo, që kanë mendejt e të ma shumë se jo. Po, po. Ka dhe ma shumë, a? Po, dënim. E qa për ju shkët? Qa për ju shkët nerva ju atë? Neve nerva në shkën këtu për ata lushi. Kur është dhe, e keni dhoma? A, jo, ato e kina e zilë për telefona. A, ujo, thash mos për gërhat natën? E kina e zilë për telefona. A, jo, më zëma keqë. Po duhet një pyti mi hopu për fund, se po do në me ndërprej se kemi kohën e pauzës. A po shkojmë pauza? Po po shkojmë dhe në pauzë. Qa po bojmë? Që të thotë po bojmë qëtash, qatë po të mi hapu pyti. A ndodhë me hongër në kuzhinë aty ku ushqeni në menza, qëka e keni aty me hongër? Ja, shkojmë, ja, ja, na shkojmë hojmë kuzhinë, se e na pavilion i avansunë. Po, e keni kuzhinën. A së arë njavë keni pasurë? Njavë kena pasull 5-6 herë. 5-6 herë pasull? Po, gjithë dhe ditë pasull. Pasull, gulash, pasull, gulash. Ne, se do me thonë organizmi ju pas kam su me pasull, dhe s'pa hek një keqe. Ja, na ushtimin e binjim për shpit. Se të eshta me ditë në dhoma keni aspirator, ma se që ta një pasull, abdin. Ja, ja. Se problema ty 5-6 vetë, më ngërë pasull, e të si abonë. Ja, Rolli, i ka do ventilatorat vezil, i montojnë. Ja, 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 i kena drejtojtë për në atelin. Jo, më vëllohë si jepi ventilatorat, dhe se me montu ventilatorin, këta flitrojnë. A vëllohë. Urë në smoki. A komun si mi përshën një përshëndetje të vogël, mi bo, se i kom përëntu. Mundës me bo, ju zakonisht që nga telefononin nga Dubai, mundën me bo përshëndetje, se Dubai e ljarë, gërbeti është i shtirë. Faleminderit, e përshëndes Amir Rulicën, Afrimin edhe Aligoshin. Këta tre përshëndetje. Këta tre përshëndes, jenë djalosha, djalosha shumë mirë, edhe i përshëndes gjithë burgosit e dobrove. Me lirim sa më shpejt i sholla dhe... Lirim sa më shpejt... Pa probleme në tardhme. Sa më shpejt, ashtu, ashtu. A, dhe faleminderit shumë. Përshëndesim në aty, tungë smoki. Faleminderit shumë. E kishim smokin, kishim dhe gjusë dhe para smokit. Është koha me bo një pauzë. Ma i përshëndet gjithë ata që përna shkruin, përna komentojnë, përna dërgojnë mesazha, përna dërgojnë foto që edhe sonde më në përcilim, ka foto dhe kështu me ka dy gishta, përshëndetje këtë malës ka peshnicës atje. Me ka dy gishta, demokracia. Fortesa në ka dërgu një foto kështu me dy gishta, edhe plet tjerë. Peace. Shkojmë me pak muzikë. Do tjetë në filim, Dafina Zeqiri bashkë me Sardin Konga e fundit e Dafinës, për folet shumë që është kopje, 100% kopje, por që kena e bu, po e dëgjojmë edhe na kështu, jena mësu me kopje, te ti. Programi i natës. Okay. U rikthyem, pas dy kongëve u rikthyem. Ku ke dalë ile? Kam shkuar në korridor. Ke dalë ti me neve? Kam shumë stil me kesh u rikthyem, atë ta mërmendë se shkum na shumë larg. Po ne do të dolem pak, dolem u fresku pak, normal. Në fakt nuk shkojnë shumë larg që ndej sillem kur të rikthehem veç kthehem pas kongës. Rikthehem na. E rolli si dihet, a ky shkon të ndej në shtëpi? Mbriu në shpejt. Okej, okay, po i pranojnë telefonatat në 0394-3222 dhe 0394-3288. Mos tarojmë edhe numrin e diasporës, bërë në përmendo njërë se për në ankuon. Diaspore e nartë është. 0038139-434-281. Do shte kam dhënë pak shpejt, për mundën e po adha ty në fanpage. E, mbajtën mendune. A, mbajtën mendune, ja, ha tjerim për menshme. Alo, më në mrama. A, mirë me në gjesë, a më varet këpër në thirë, a mirë dita. Nëse është për Amerikës, nështë ati alios është... Ja, po, edhe ati alios. Në mërëm, ja. Në Australinë është me gjesi, së po di. Alio. Alio, përshëndit, ja. Në u shkutën bënë dy telefonatët. Po, ku shkun. Ta shtë i këthejën. Ecen, ecen. Jo, ndalë dhe ata. Ecen. A e dimë se u shkutë njona? Alio. Të serë tjetëra. Po mundë është lirisht. Mundo, provoj vish pak, test një dy, një dy. Mirëmbrëma. Njëra, mund me folë kështu atim, jashtë ta temis, tash me gramatikë. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, me rët kaj të gjithë ta që misat Gjakovës. Me rët furt që kiqi. Me rët Dubravës. Me rët Dubravës. Qëfar Dubravës nga? A, kjo ko ka smokja. Bas nga rët Gjakovës. Smokja, për të pasan, pa i ke Gjakovës smoki, tash të jonë smokja. A mund është me thonë smoki? Smoki. E, smoki.
qysh? Smoki. Ja, ja. Provoni, provoni edhe smoki. Apo duk në i bëjmë të klesisme. Që i vrejtë të dizës? Më falë me konë për vështë. E shtë njërë shko smoki. E amri juaj? Bora. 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 Ko jemër borë me dizveres? Rëhin e borës e paska rë. Që kjo të paska të anë borë. Para mdo kësemi a borë, pashkom pëshim bora bora. Po bora, mbora bora. A kem pëshim në Greqi? Dhe kërë në Shqipëri. A thojnë, në Gjakova, a thojnë më shpërthy rota, më shpërthy guma? Më shpërthy guma. A guma. Rota. Jo, e kam probleme e thonë rrejnë. Ma, e, a, mu më bëllësene e barzëleta me, la, me lapion e rrëllë. Kërë dhe taj, bora, vjen ju një i lapit dhe të vira ka pe, e të arë për Gjakov, dhe i shpërthejt guma, dhe dollë të një vulkanizari, të ku është, a mund ma pi e ki guem se mu ka qkyja? Kjo më, bërru. Vita që të i vojnë frangjisht. Komanda është, për ty? Ku është? Ka ishtu si tjetër, Ben, adin që është ku një gru me bli kësi ambëlia për kauqë, pa? Edhe ku ardhe në shpe, ka po të shlynja ato ambëlije, në ka marrë kalo, ka marrë kalo, si kësi ka hekis, dikur e ka kutu se delmja kish pas të to është. A, ne jemi ato. Po me gjithat jena ato delet e larme. A, më den, ka dhe delme që janë bardhe dhe zjatën, si kaft. Bile, bile, ta shë kompani tuf delesht të shku për rrugov para një një muja, dyja. Zakonisht ku shkoj në altë me i qunë kolosa në, në bjeshk, i kish palu i kretë kuqë. Sa shë qa vlo, kjo stelë, si pëshojnë, rita ora po lujët edhe delet bilin. Ta, si shë o ka vlo, lo kështë. A, ato jo në konë me kanë në rallë, të shku nuse. Po, edhe ta shmo, delet nuk pi, nuk pi, qysh, zakonisht e u hekshin leshin, apo i qethin? Po, i qethin. Ja, tash, leshin, tash me gramatik, tash pi depilojnë dhe dhe ku ke dhe kesh depilim. Bora, që të shkon ty nerva në shpinë tonda, në banes? Bo, që të një knusi ku i shijet, nerva më shkon. Knusi, ja. Sa, për të kronë kongën, a? Ti më të po marakajs, për të kronë ty për puleve. Shala, si e bo për knusë, mërë bora. Sa, ko, a e ka zonin e gata? Po, që këmën, nuk se gjithë 5 minuta. Gjithë 5 minuta. Bora, me nxez zakonisht tonë, apo kur bje me flajti, apo? Po te, edhe kur bje me flajti, të tonë njëtën që këmën. Po, kur janë isë me knu, kur janë isë me knu, që ta prish gjumin, atë vjen pijin natit me bovo. Pa mdoha i gjeni, kjo bora në zabat, zakonisht tule, lejmëran kore bon vonë, lejmëran që të njërë, abdel. Bora vonësy, a? Ja, bora ma e bukur. Mundo të dhe kjo me dojnë atë fotografin e reklame supave, a? Supë, zogu. A po këndë në gjeli edhe natën, a vishë me në gjesë o gjatë ditës? Afro vishë pak të dëgjusën, po me fakt të kishë telefonin të goja, s'pa të gjoshme. Edhe natën po këndë në? Natën dhe se për ditën një për ditë. Ka gjeli pitur. Qa gjeli më gjeli se vdali ku ka? Po dhe gjeli që në natën. Jo, adin se është një farë studimi, përse në fakt gjelat e kanë një farë ore që më thonë si, si pas organizmit të në, që ashtu që ja ndinë, po e ndinë dhe truni të në kur bëhet nata, kur është dita. Bile kam bo një eksperiment, i kam fut gjelat me një dhomë ku është krejt tërë, gjatë gjithë kohës tërë, ashtu të mbyllur. Edhe në fillim, ata kanë pas si të regjistru me, kanë këndu me kohë, ashtu për shumë me në gjesë, ku që jelë me në gjesë, gjatë ditës, që kanë orarin. Po. Po, gjatë një kohës, mandi ju ka prishë ritmi edhe kanë kënu lidhje pa lidhje. Ja, kanë isë me kënu freestyle. Mësë shkë gjelje i kojshive të ujë eksperimenteve. Jo, një, ku me ditë? Ajta, shka të prejë, sa të prejë unë, pa prejë. Në shtë afar gjeli për Brazilit burku me dita që që shlojnë. O gjeli ashtë të dlabo. Në shtë afar gjeli, samba, di janeiro. Bora, a edhin ti, njo, sërëzisht, a edhin pëse kënon gjeli heret me njës? Pëse kënon? Po. Që atër është kanë zoni ma mirë. Jo, se ma vonë, së më të marë fjallin për puleve. E pëse kur kënon gjeli e që një kom? Një po, pa, i ba me një kom. Kur kënon e qënë njën në kom, a edhim se? Jo. Pse mi që duja të rëzohet. Aj, mërë bora. Së pas ke pisu, për gjelë, së vidisht e këtë fore. Okej, okay, bora. Ty dhe gjelë në kujshive. Ty dhe gjelë në kujshive, për të përshëndesim. Kur e prejnë kujshia gjelë në thyrë në Andreka, o bo? A.
Mund një ka qenë. Disa po më duket se do më pritet ta më prej. Çe bëni po tani ka qenë, më vesh më në puplat se po do më mbaroj astek. Hajde të përshëndesim, fola Gjakovës. Tung tung. Faleminderit. Tung tung, faleminderit. Bora e këndshme se gjithmonë nga Gjakova. Shkojmë diku tjetër. Përshëndetje në Roma. Bora e këndshme po ftoft. Alo, alo. Alo. Mirë më Roma. Mirë Roma, Ros. Mirë Roma, mirë, faleminderit. Ti si je? E mirë? Mirë, apo më nje? Si po kalon? Mirë, bukur. Qysh të një mërë dhe pa? Qysh si e drejt për së drejti? Qfarë dhe atë fort, a? Je të i bo falc. Ani tha, po më nje. 5 orë dhe i pak parë ndajtë në bashkë, apo më nje? Më zbajgore, si. Apo dhe? Si. Qërë, alo më gambetë të që? Qështë e? E jetë po? Qa po bënja Po jo, apo na këqyr, se po ta voj me dorë, përshëndetje. Ja, kom po bizedojmë, falje. Ty bezdi. Ka jeni mirë? Mirë jemi. Faleminderit. Po me gjithatë prej... A me bo një prezentim, kështu, po, sensacional. Po prej rëhave, i ki falë si to rëhat. Po. Se nduhet. Mirë më rama. Ku je bre rëbe? Nuk thuet ku je bre, po ku je më re. Ku je më re. A vre rëj është pak ma i zbutëm. E mërë e është Gjakove. Që shmërë e për një që... E mërë ju e më përnë? Më përqenë kështot me folë mu. I përqenë me folë kështu bërë në shtetë. Rëha, oke. Qatë për nga në ty, përveç prezentimi që... Ka dollës në kalëzikë u shërë për njëtë, na e këvizvesin. E këna gojnë. Vëzhgusja, ja. Vëzhgusja, gojnë. Vëzhgusja për Gjakoves, ylka mëra. Ylka mëra. Ylka. Të këtu një Gjakovar të fikona, për që ata jo tira. A, jo e patë një Gjakovarë për atë. Jam unë a zemër në gujës tjure njore, jo tira. Jam unë la e kanë shu se i sot i katre, i peste. Që ka lidhe fillimi mujtë. Po, dhe... Mu nuk e mëzime, të që ashtë. Jo, ti e ki marrë vesh që është ajo oferta nga telefonit që vikende dhe pasores 12 është gratis me thirë, që ta për thirë. Rallë, për që e i poshtë. Vilga, që të pengon ty në shpe? Ty shën shpe. Në shpe, që të shko nerva, është adin që të pengon diqka. A ndive, gjelje, knusi, tulla, kështi telefoni zilja. Zhurmat e kështot. Zhurmat e shkafit. Zhurmat e sfalte. Kujt? Zhurmat e sokakit, se i ndezë shumë. Zhurma e sokakit, për në. Po i kalej ka sokakin e për shpiksaj. Jena qash, këta në kujshtena, në kujshio, të i maru dhe shpia, o ka... Aha. Për në shkon pak nerva, për në shkon muse, këtë në të... Për në që më gëzu që kujshio për maru në shpi të reti, po që lezon. A përshëve që shumë shqiptari, kur s'gëzo? Jo, s'fër gjithë e zekë, për ma përgjë... Do me thonë, dhoma ku flenë ti, dritarit janë nga kojshia që përmbaran shpinë. E, për më shkën shumë njerëva. A din që a ka problemi, men, se kjo zakonisht ylka nuk shkën deti, e bashka qaj balkon, ku të maru shpinë kjo del më rëzit verës. Fa... Ja kam shenë po, me nësë përshët dili mo. Apo dhe të më rëzit Balkan? Rasë dhe ti monitorin, shoni deti, aty mërë një dritë, një reflektor që shtucioni që i kom reflektor aktu, dhe këtëla që është rëzit është krejtë si në deti, i duke. O, vala. Këtë të të shkënë deti për flenë gjumë. Së shkënë deti për flenë gjumë. Apo në të natën, ajo? Në bërderë. Për tomë, së kom në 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 Gjampo, kanë jarë të i për bëjë dhe tërë, se shumë në të sejtë. Skifaj, skifaj. Ndroj organin, më slejme ato që flejshë dimnit, më ramat hollë një. Jo, valla, kanë jarë për flejë dhe pa jarë gan. Skifaj, e rrujës e të hajnë mi të skojat. Aj, du shek, i ujtë është jastek, ja ujtë mi jastek. Po, po, dhe, mujnë dhe grejzë, dhe të sama honga si dhije. Po, mazë bastonin. Ajo, kjo se bostan mërë, po kjo amelë si bjellë, po, njëtë. Po, valla, unë jam drezë, nuk jam bastan. Drezë, a? Drezë, a? Drezë, a, amber. Cili organ i njëri u t'i përnxan drezës? A e din? Qysh? Cili organ i njëri u t'i përnxan drezës? Jo i organ, po organ. A e din? Cili organ, pjesë e trupit, i përngjan drelzës? Guha. Guha, kur të qëtë guha. Po. Si drelza? Po. Po. Ben, si... këshirë malilu shtrydhëm. Ba. E shako trejnë, e sa më të e përdo. Cili organ i përngjan pjeprit?
E, më sa mbok se pytje bërë pasë. Bebë za synit bërë. Më sa më shtë një fel, më mbok pytje. Ja, ja, s'pa shtë një fel. Rej që aty për je. Që aty, ku mbetës. Okay, ja, Jurka. Për rritë të pjo bërë gajtë. Falimderit për thirin. Nuk, në atën e mirë, falimderit. Ati për shëndat shumë, a? Ati, falimderit. Ati që ta alko ma erët, bërë. Tha kusht ka thonë më vloti që unë flajnë po drum, thonë po drum, veshkojmë ju ndiku juve. Me flajnë thamë po drum. Po alko e di që s'lejnë, po zakonisht kër është nëzet, njerë ju shkojnë mu fresku në po drum. Di plët njerës që i kanë shpijet ka 3-4 katë këtu, po verën e kalojnë po drum, së është ma flat. Po shkojnë më marë tërshia, shkojnë më fresku. Jo, jekin tërshijet, ma shkojnë ka tërshia vere, që e tu vërë. Që s'ka kastravecë tërshi? Po mund është misi, po edhe një tegull kastravecë tërshi, një tegull e ki shurup gjyllave, një tegull, a vëdhen, shkjo kombinit shumë. Tjetër që shkojnë verës? Verës, a? Qka shkon verës, a? Gjithë shka verës shkon. Qka shkon verës? Alo, mirë mrama, përshëndetje. Alo. Alo. Po, mirë mrama. Mirë, mirë mrata. Edhe njerë, nëse këshim utme përsërisht të fjallë, ta kësha ditë për ndërë. Për Hajri Kofte Ramazani. O, falimderit shumë për Hajri Kofte dhe juve. A, e thë njëjtë dhe maherët, apo? E shala. Ja, ka bërë zërët e ka bërë nësit. Amin, e shala. Emri ju e ju lutem? Së është më rëndësia e Mitrovicës qëmë. E i prej Mitrovicës. Okej, Mitrovicë Ali. Mitrovicë Ali për të tjere. Mitrovicë, oh në rehuteli. O kanë gjallu zinë, o mavli. Shto është një marë konga. A, dhëtë gjithë konga, jo, konga dhe kanë gjallu zinë. Qështë se të? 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 Bokur shumë. Je me familja apo vetë po na dëgjon apo na shikon televizion? Ja, valla vetëm. Vetëm. A ka diçka që të shkon ty nerva në shtëpi? Po më vjen që ndalet rryma valla. A po ndalet hala rryma? Qysh po ndalet, ti ka ujë, ti ka rryma. Po, a? Ku janë të rënumër llone? As të ndodhë të rrima, së ujës. Hej, po tjetë. Ti për mend, po këtë alojë shurë në Amerikë. Po, a di shpëndina nga tjuve, së si më këndi jashtë, da? E, da, përshë. Ki fatin me pas shpinë ku e ki. Për një me, pisao ju ndodhë të rrima. Pinë në bërë e kam. Pisao ju ndodhë të rrima. Te dhe nuk. A ndodhë dhe sonda? Po vonon ben me këthuj përgjigjen se po këtë po thirë për i vereut, dhe sa po këtë cenur në ibrit. A je ka vereu, a ka jugu? Ku je? Veç ibrit në donë. Veç ibrit në donë neve treve, apo? Neve me juve. Po, bravo, zhe, kjo është andena ibrit. Bo. Për cilë si osë për në telefonon? Mos je nga kroj vitakut, mos je te në malë boshnjakve, mos je ku je? Jo, ma lark pak. Ma lark? Ma lark. Ku je vlanë, zveçan je shkua? Jo, sërëzisht, në cilën pjesja? A je në pjesën vërjura, apo? Jo, keton. A, keton, ja. E që shrubo që ka punë, atën, Mitrovica vërjura, jenë ato e dalë në veta. A, po ta, që në mollin si për para Gjermanije që ku në dame? E lindorë disa dhe, ta me ura, ta me mund. Gur mbi gur. Bashkohet. Bashkohet, në kismet. A e kinde i shok ose shoqe që është ka pjesa vërjura, atë që fletë shqep? Po, kemi se vetëm. Edhe, a vinë ata, a takohëni? Herë vinë, herë shkojnë. Po, jo, kjo a shkanë ti ndaj herë ndaj? Po, më shkanë pëse shkanë. A shkanë a? Shkanë, kur kam i thifë ardinari, shkanë ndaj. Jo, a dinë pëse, se prej ase anës, e di që vinë plëtë. Po? Po, që shkojnë e di ma pak, a di ma probleme. Qa mërë kjo punë shto? Ko me di? Shtetë i bustar. Shtetë pasivë. Po, jo, ma ndaj jo teritori, jo asishtë. Vesh kur djenë Bajrami. Vesh për Bajrami shqinë, ja? Vesh për Bajrami. Njerë matë. Po, Bajram. Dyherë në matë matë, ja, njerë matë matë. A bëshe, për dë njerës hala luftë, për ata hala është luftë, a? Kur së ndi është lirë ti me dalë, me shëqitë, me asë i po. Më ndetë me stresë në shpiton dhe, e kur i ndin ti parlamentin të bu me muhabet të folja ta shtjet kishe të bu firm na këtë pinë ku që kena shtru e kena parkin shpet kena me he ka me ku pasë mësime rëllandese duhet me ndalë transmitimin e monistat Mitrovica Ali falimderi shumë se na telefonove ti për që ki probleme me rrym me nxez
hanën, telefonon të Arbeni në zyrët ankesëve, thush, vëlla, po na ndalin rrymën. Çka kjo pun? Po badjava se që sot dita i guri Shkodrës s'u ka i lajmëruar hiç. O po problem për dy banderat, ashtu po lajmërohet mu. Për dy banderat. Për dy banderat. Natën e mirë, përshëndesim, faleminderit shumë. Natën e mirë, faleminderit. Tung tung. Po më kuan 3 a 4 nga sa. Gjoshta, mi vjet dhele ta. Alo, mirë mrama, përshëndetje. Po, Rolf, për marrëm dhe këtë telefonat, ma li, a i shoj materialin a këngë? Alo. Përshëndetje. Do të mirëm. Si e ne? Mirë, ju si e ne, një mirë. Mirë, po do kush pak si serias? Jo, la, hisë janë serias. Ku ku që nga i shkjo e që shmo bo serias, për zotë? Për shfarë që është e do të diskutojnë sonde. A di se kur thirë t'i kur serias, dhe që shmë ndë gjithë ka me ka fartime. Zdijes Fartima, se rezitetit. Me këtë do pisedojmë? Unë jam në Verë. Në Verë, prej qëllë vëndë. Në porti për e më rruna. Mhm. Jëtojmë Belgjik, ta të mund të alesë që mund, për si më... Që sa ditë erdhe? Una? Që sa ditë kë ardhë? I mund sët një avë. Sët një avë. Apo na për qëllë dhe në Belgjik, apo vetëm edhe këto? Vetëm Kosovë? Më më vonë dhe zhë që më rejë. Aha, do të zhë dhe javë. Edhe dhe sa ditë kime ndajtë? Dy mujë. Ta shkallëzën ama spari. Qa të pengon ty? Qa të bënë nervoz në Belgjik? E mandi i këthejmë në Kosovë, qa të bënë nervoz këtë ditë? Po e në Belgjik më bënë nervoz këtë dhe për mu për ditë. Po? Aha, edhe prej tjesë. Për ti të përnu? Për ditë vëlla. A se kjesë një ditë lira? Po e shtu në dilën, po... A, shtu në dilën, po... Po, atje, Belgjika, faktikisht, për momentin, është shtet ma social, jënë që ratë ma të lira e këto, po rogët jënë ma të vogla, po? Jo, la... Ben, nuk është të ditë që janë rogët, stash për stash ma të vogla. E, qka ka, diçka, në Belgjikë nuk shkon, nuk është bash, atën që dojnë si në Zvicër. Jo, po normal nuk njejt, se ti ko franka, këtu s'ko franka për zhjith. Nuk njejt. Zvistro është e shtrejt, fik! Po, Belgjik, jeta është ma... Mirë është e shtrejt, mirë është e rrëmë. A, dhe në Belgjik jeta është shtrejt, apo? Po. Unë e kom dhe gjuhu që jeta është ma si standard, por rrugat... Jo, që është shnaqme. Jo, bëndë është rrugat janë fërë ma të mirë se në Gjermanin në Belgjik. Po, nejse më varën dhe shtatë qaponan. Nejse ti pas kështu në dilet për shumë, sa ditë pidan? 5 dit punoj, ja? 5 dit? Po 5 dit edhe na punojnë në gjasht. Ani që të për dit? Bo, ty mu se në gjithë punë, bërë. Dhe që që... Dhe me... Dhe me që gja janë asë në gjithë, da? Përna? Që gja janë asë në gjithë, da, po? Po, ju vëllarë. Po, më zëmë shtetash mi që kompjuterat me bajtronë, dhe qka? Ja, kjo punë e letë, ullu më ka rikë, sa kjo punë e letë. Tjo se dhe qa këna bajtë qëtu ma ere, qa këna heka, qa këna shmonë të bërë. Po që nuk ka bërë këtu ma nëzetë, se në furë, së po të bërë dherë, da? Që po të allotë rë meja. E, halja, se këni lëshu klime në mërënda vëna? Po jo, dhe. Ko, jo. Tja, së po më shëmu... E kom njësë më skuq, më bojës që kja muri. A, ti e kë njësë më rëzit si që ako vartë, në është lektora. Po, vizdlaja. Halal, halal. Që fatë mirën që tash më duhet me këfil, se ka marë gjumit. A, të kom thonë, mos muli me krema para emisionit bëna, për është po të vizdlaj më ftyra. E mërë, e këtu në Kosovë, që apë të nervozan ty, këtë një alë që alë? Këtë da? Pa. Bas pare, po nervozin, gjithë Po, ja, po, më se që të lezone kur ka serial, da? Po në vëzhojnë, vëzhjit dhe të vëhon, vëzhjit dhe asë katastrofë. Katastrofika? Pa, që të dhja, po në vëzhjit dhe të vëzhjit dhe të vëzhjit. Pa këtë shkuptime, po ata që jenë me kombi për shambull, edhe ata edhe taksit vëzhjitin shumë. Adhe se ishtin të rrit, ashtu hajtë se jom i sigurum kësë mamë shumë. Po, po, me hije, po. Dim. Adhe, po. Për fem në më s'folim, ato vëzitin përfekta. Më të është t'indallëm komunikacioni, dhja e para, që avë më në loqka. E dhe dhja, mështë me përshëndet budjetin. A, budjeti, po. Zëtëri bajqinëcën. Nga tina e qëtëra, o këtër nuk e dikë shumë. Specialisti torteve, zëtëri bajqinëcën. Po, ku je nga tina, ku i shia, po, je bashkë. Pio Bilici, po shvete. Pio Bilici, aaa. Pio Bilici, aaa. Ajt, kullu njerës, së besoj, kullu veç pak t'lut, na? Uaaa. Qa, po t'alohë. Qa, po t'alohë. Qa, po t'alohë. Qa, që që mjëri, da. Kjo. Zë. E, djemë, dhe shta, mi përshëndet, kështë
Përzemërsisht, sinqerisht. Po. I dëgjoj rregullisht, edhe më të vërtet, jo vetëm ne, po kemi vënë dëgjues bashkë në diasporë së Kosovës për ndonjë. Po më shumë ka shqiptarë jashtë mëranda. Allah. Atje, atje shtundeve nga Elin ndikojnë, këtu të na punojnë edhe shtundeve, për çfarë problem pak? Po. Vetëm në fuqa. Po çfarë ku ka punën këtu? Nuk e kuptoj diçka, kupton, po më të vërtet unë jam dëgjues i rregullt. Ne ju jemi shumë mirënjohës dhe falënderues për kohën që e gjeni për ne, për durimin edhe për krejt që ka e bëni për ne, jo veç na, po gjithë Kosova, sepse me të vërtet keni bo shumë për Kosova. Unë jam standart, stune i dhe gjej për pja tjetë kur s'ku mujtë me mojnë lirë. E, ta shë e aflut të mangata, për shepi ju bilicit të solet e mellë. E tash që telefon merë me veti atje, na thirë pja ti në malet. A të gjë malet. A u kuptene kërë e pata po, e pata vendu si qatë që veç më shku sa e që pa e sirë nuk e do dhe su që i sapsim që e për u. Mirë që shku vendu së në isa në tjetër, a? Ok, e mërë, për të përshëndes i falimderit. Kalo bukur, sa e edhe këto dy mujë këna që? E, përshëndes. Kim dëgjit të dalë nëjë ditë anej për juve, kësa posë një më të akullë, apo të ka zëjnë drejtë. Vo, pa problema në jemi të hapër, gjithmonë, për gjithë. Vesh nuk rrim dy të hapër se në ka për maja, vesh një uni. Ej, a vesh të unë e vjenin aty në radio nuk e gjithë? Ja, në radio mundu shumë në gjithë 24 orë. Po. Prima? Pa probleme ki, edhe nëse sena këtat. Ne i këna krevetat. Po, edhe nëse sena në këtu CD ati lojmë. Okej, okay, faleminderit shumë. Je i mirësorë, kur dush mund të shmarrë pe. O problem na ardhën, më ardhën në Belgjikë se ti marrën pe, mund të shmarrë për një orë pe, mos vaj gore. Po, pse pe atje, pse pe atje ti mor për 20 orë, këtu për 20 minuta. Okej, okay, faleminderit shumë. Përshëndesim. Pushim të këndshëm. Faleminderit. E, okej, kështu nëse s'osh dikush lidhe, po shkojmë me pak. Është dikush lidhe, po para se me kuadrut i kam bëllot e rrodh, por rin diçka jo mirë për shpindës. Mos ke nevojë për ndonjë masazh. Po na përshëndet fizioterapeutja Jehona edhe Lena Mu dhe ty Ben, janë tona shikuar dhe tona dëgjojmë këtu. Për mua që apo thojmë për shpinë? Për ty për shpinë që apo thojna? Drejtona. Me ta qitë sa morim pako. Sa morim shumë me dura. Masazh të lehtë. E rolli ka qef masazh të fortë. Po. Po, këti mi a thyve e shtë në cendina. Lerisht e merë hunin e bënë spira për shpinë dame për cendin. Unë e po këti kam gëjt në regull. Me më prejkë ma formë. Kjo ka qeve që si masazh relaxuse me vojë masi. Me më publa, me më dziklit. Një ditë e mora veç pak me janë gjerë shpinë. Në një italiandisht në volë me mu. Tha më falë, tha, kemi janë isme botha me asim zilpona dhe është, unë jë mërë ejës. Alo, alo. Njësa kinesisht, alo, përshënditje. Okej, okay, u shkëput. Kështu që përshkojmë me pak muzik, ha, që edhe Fatmiri, vëna vëllë qërë. Të rrë, po të Fatmiri, ja. A ka muzik serioza? Jo, nuk është muzik serioze, por është një kong pak ma e let, është një balad hit i fundit nga Kaltrina Selimi, cilë është rikëthyrë në Kosovë, edhe po doket nice. Shumë nice. Kjom, po, kohen me këthy. Nuk për dip se për do të kohen me këthy, ndërshëta po vun për atë kohen, para se më bo nana, para se më martu. Ja, në veçkongin, dhe po do kësh bukur. Definitivisht po do kësh bukur, Kaltrina, na të përshëndesim, e kemi moti shoqe shumë të mirë. Po, ka hershme. Shkojmë me Kaltrina Selimin, kohen me këthy. Okej, okay, u rikthyem në studio Ben. Jemi live në transmetim të drejtë për drejtë edhe në televizionin Duga Gjini. E në disko shqiptar dhe unë dhe Labi. E sonë të di, Labi ishte dhe Labi në akshyri kërë ishte pjesë e radiotelevizionit të një Duga Gjinit. Po. Ta është në një televizion tjetën. Labi. Labi, ja? Njeri. E njeri, përshëndetje. Për në akshyri dhe bivërsinë. Shatë paska gjithë që të kanë zonë vikendin Kosovë. Po. Shumë që dija. Puna janë. Ka pas më shku në Zvicër, a? Edhe? E ka po reklamën ta në televizion, e ja, një pajo këshkyrë me lëmë me Zvicër. Ishala në kipo fërë prezentimit mirë, a? Okej, okay, kështëm, edhe agroni për në përshëndet për në këshkyrë. Okej, okay, bukur, krejt, krejt ju e që për në përshëndet një për në këshkyrë një pandirit, edhe që për në të gjënje. Kështë që na po vazhdojnë me tutje me telefonata 039-431-22 dhe 431-288. Alo. Përshëndetje. Që e rulli si qika. Alo. Mas të gjë qik. Nuk thash une. Dhe gju si tha ben jo une. Telefonu si tha. Tu janë njerë. Tu ka dhok si une. Po. Alo. Alo. Mirë rama. Qëkar qike, djallë këka. Tak si urnoni. Po. A ka mënë si diri.
Përshëndetje. Me kënë po bisedojmë? Pritë se ka pak Blerimi, po. Blerimi. Blerimi, Blerimi gjithmonë është i qetë edhe... Alla i le, Blerim, e përmendën që ka taksia, dhe në që tash ma erët, falë ben që të nërprejnë. Po zakonisht ndërprej ti mësu mus. Po, po, po. E kam un problem ti mua më ndërpres unë. Si, kur ndërprej unë ti më njëherë bën po pret se kësht të fol. Ndoll atë ka ndodhur deri tash për shkakun ndonjë taksist me defekt dhe më ardhmë rregullu veturën ti. Jo. Jo, a? Kur taksistave që ndrej vetura? Ma herët, po. Ma herët, e çuja që ndrej, a e ke ndrej me taksimetër apo ushall? Se si amone është ashtë të shëllur të taksimetrin, si ju neve që përna shoni. Qa është të vëtë, du të një alëshuat. I përshëndesim këtë taksistat ku do që në gjindën në Kosovë, edhe djemë ka thonë njoni, tha plet taksistat për përshëndet, tha mu Lulin, tha kur s'ki përshëndet, që edhe Lulin me përshëndet. Që Lulin dhe dyja, së mundet. O si mesin bosh kërkujna, ta përshëndet me kredita me epë, me kësikiste, se përshështua, sa të doni. Lerim, qysh oferizoj, qysh jeti? Mirë, faleminderit. Super. Lerim, unë e kom thonë dhe do herë tjera, po për thamë dhe sonde. Shumë duke shtu pak si serios dhe që shkur fol. A jesë? Ja që sa u qova për gjumit. A që shkur qova për gjumit tash? Me alarma? Me, ja, ja, u qova. Pa alarm. Për çka u qova në këtë kohë tash? A për program u qova, a për shifjera, a për çka? Ja, u qova, me vesh në cigara. Aha, më zhjeri të po alarën, më qova. Njësër me bi duhan. Falë që po të aprishë, po të nanë emision, spijet cigarja. Po, a do me ti me ndala. Që, adi qka, ti pije vish mundu me mshef, pa ka? Pa, me gjëmë habër. Që të nëzojnë inspekcioni, na s'kena faj, na kështë s'kena po, a u bo? Po, dhe, që janë një syqë. Ose rëllë të ke fundit është e jana me thirë inspekcionin që vinë, që zvinë. Shnosh. Me të binjeri. Normal. Po, që të nëzojnë dhe nëjnë. Lerim, që ka të bënë mas shumë të nërvazë në shpi? A jenë shpi e mbanes? Shpi. Shpi, që ka të bënë mas shumë të nërvazë në shpi? Mas shumë të nërvazë, që ka të bënë shpi? Që ka të bënë shpi? Që ka të nërvazë, nërvazë? Ajo, nërvazë. Po flasim, po bisedojmë për një temë, e cila për shembull disa njerëz deri tash i ka bënë nervoz, ka raste të ndryshme. Për shembull, çikën bëj bëj këta nervoz jeli kuishive. Ty çat bën nervoz la. Aha. Po çon me lyf valla era. Kush kuishita atë shtëpis? Pse po? Me shkali në ta. Jo, për që të puna ka kalzu, ky po del ky po. Po, ti kem perdet. Po, ti po ikse bi shtëpis krejt kur po lyshit. A, hes rri. Që kjo për të bëjka nërvaz lyrja? A, që kjo më shumëti. A ndodhë që kër e konë ma i vogull të kanë shti me lyrë? 30 me prish. 30? A të kanë shti me lyrë kër e konë i vogull e qka puna? Ja, kur heq. Jo, këta kër e konë i vogull e kanë shti me gipsirat bira. Ja, ti frufit. Hajt ti mshelis të të qosh është, hajt. Ti frufit. Në kamet. A është ndaj sa ndjetër përveç lyrjes që e pasën janë në vjetë? I pas kam betë bëmë për i frufi, për dhe alo e lirë dhe me më barë dhe bëgatë kusje. Telefon këtë tirë dikosh këtë të kuj e bra, a pëtën me kom përfull. Aha, ashtu po për të lejmë në bërë. Tëse të në që është kom gjë e unë në më shkërë. Me kom përfullë, mërë allo. Po, thujë Mënda, a ki dalohë në emision të na përshanë kur thirin do dhe në që e, as për dena. As për dena, hajtajt që lajtë. Hajtajt, hajtajt, hajtajt. Hajtë natën e mirë. Hajtë natën e mirë, Blerim, faleminderit shumë. Ka dalë më vlohë të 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 Po. Vet tha, duhet të 2-3 herë më janë nxirë me dona fjalën kush është tek kosht e vetë sa ta Blerimi. Po, tonë gatonë. Çka kemi ne na mësu? Kemë mësu. E kam mërzi lymjen. Kancer. Po. Kancer të tipash ashtu. Po, da, është te dimi. Ne janë dia tjetër se 2 vjet edhe me ta ndaj çelaj. Blerim edhe një pyetje. Ai vallonet, më kanë më qellu fitoj bingo, ose ai lotë. Po ta qëlloj anë në tyje. Lerim, e një bytje për ty. Gjatë punës që e bënë kështu, ama shumë je kështu happy, gëzushëm, a je është nërvës si serjaz? Ja, happy. Nërvës si serjaz, që kjo kje fu. Ma shumë happy. Ma shumë si ftyrën duke, shate mirë stavet, mirë dita, mirë seri, a je shkume edhe pak, aty. Mecëm. Më ku ma shumë happy jam. Ma kështu, kur së përna jam pak ma ndëllë. Lerim, sa se ke dhejzë dytën ty, na Po të bojmë papa. E vonë juve. Tung dung. Përshëndesim. Tung, përshëndetje për Blerimin. Po shkojmë me një dëgjus tjetër. A thu nga Ferizoj ku të shkojmë. Alo, alo. Alo, mirë Rama. Mirë Rama.
Londi nga Peja. Londi nga Peja, ani thash ku do të shkojmë? Ku do të vim se jo ku do të shkojmë? Ja, ja, në pej, në pej. A vazhdoj sa mirë, njerë kem në veri në Mitrovic, ma ndaj shkum në jugë në Prizren, ma ndaj shkum në Ferizaj. Në Dubrov, Gjakov, Gjakov, Belgjik, Ferizaj. Duhet është vendalit me thirë pak. Normal. Londi, që shukaj Londi? Që qeni, e ka je kështë tam, në shpe? Valoj ma në banes, ju kështë 16, thonë të pata që e mjë thirë. Në banes, për shpis në banesa? Jo, në banes teme. A, për banes në banes. Që dhe Londi e ti më falë që po të pys? Londi, shok ju i këngëtarin. Rolandi, që shtë të thuj, vëlla, se... A ndoshta puna sintit s'po ki qef me thonë Roland, ty kena me thirja? Ja. Ty kena me thirja maha. Qashtu më ka pason edhe mana që i puna sintit do inspiru në emën. Mirë shumë. Edhe t'kam betë kështu tash gjithmonë si kujtima, po? Po. Nga indiri babaja jytë mana. Okej, Roland, shikuës dhe dëgjuës, në lidhje të drejtë për drejtë telefonike kemi një yll të arshëm të estradës tonë kosovare i cili sonte na ka thirr vet, po ndoshta mbas 5-6 vjetëve kena më mundu na me anëzim të një deklaratë në një intervjistë se zakonisht është të bëbohen këtë yllat. A të më bëbohen të qëtu? Shumë, i shala, unë jam dëgjuës i regullë prej përim bas luftës. Ju e para luftës. A, kur gjohës, na këndiku para luftës, të ishë emision e bëshim. Jo, unë ju mbaj mend edhe kur keni bo live me Besnik Shakën aty live në televizion me Denin. Dhe me thonë edhe në qatë kohë mbaj mend. 2002. Landi dhe gjus, dhe gjus i vjetër. Landi, a ka diçka ty që shka nerva në banes, ta shtiko ke në banes? Dhe në banes ose për vratë? Bash këtu mrenda në banes të eme jo, se kom përqef qësh punës që aprishi qefin vetit, po vërë për rreth ka shumë sende. Qka jo në të sende për rreth? Ka për shembul në VP muzikës vonë, 4-5 dhime flejt, ka në për shkolla, ngojnë thmija, ngojnë të aprishin gjumin. Se ti nuk boshi me që mi a bo shkolla të levisë, si në shkit malë, në? Ska nevoj me nga, veç që ka jelë po dalë pja bëj, unë jo marrë në 5-6 të pa, po... Kusht ka faj ty, dhe ti dikujnë 5-6 aty nga të restorojnë, ku ki knu e ki prishë nërta gjumin, e, që shtu shkon kjo, cilet? Po, dhe... Silu, silu, bote vjetër, e din atë kohë? Edin. E keqë. Landi, sa të kemi në lidhje, ti ki pas tash para 2-3 mujve ndështë alë një kongë 3. Që ki... Jo, mafër, që tash edhe disa ditë ndëllë albumi parë në shqitje. Albumi parë në shqitje. Kusht i ka po fotografit? Albumi i kongëve, albumi i fotografive? Jo, i fotografive. I fotografive. Landi, sa kongi ka albumi? Albumi ka nën më të kongë është për dasme, e kombo albumin të më parë pas 4 vitëve që po kënaj. Jo në kongë live, apo? Po të bëri. Po, pas 4 vitëve që po kënaj me dasme, me mbrami, e kom... Hajde Landi, më falë, një refren shkurt, cilë është konga ma hit në albumin tënë që kime publiku shumë shpejt? Pa të jënë, kërësisht 90% është për dasme, kongë. Kong dasmave, kong qafë. Cila, për shembull, a po knuat në përdasma, ta du majmunin, ta du... Ja. Po knuat... Ja, ne e këna të pjesën tjetër, mundu me pas DJ-u, se mu konë në Energy Band, ose dikur që e knuat kong. Dhe me thonë, shkoni komplet kështu, pako? Po, kur jena bashk, po... A ju duhet dikur që mi u bajt instrumentat, që unë e benin e atë lira, vëdin. Nuk jena shtrajt, valohen. Hajde vish një pjesë shkurt, Londi, të lutëm. Pjesëve të albumit, apo? Po, diçka një kongë që më ndonë të që ma hit në album. Që i që ndasmurë të pak në komë? Po, i kom shti nuseve jonë që të qakronë që të vjetë e fundit, i kom shti dhe një 2-3 balada, është për i baladave është një që kënohet gjithë kur prej torti, atë e kom shti live se ka shti ka erë kërkush, e kom shti martesa jonë, është për torti, po. Kur mardohet qifti, edhe atë e kom live. Shkojmë, 3-4, në rolu bjanizim. Qyshme veqiline u deshtem, ti vazhdo tash. Zemra tona kur pa unda, për njëra tjetërën e kërku. Qyshme veqiline u deshtem, njëri tjetërin për qafu. Zemra tona kur pa unda, për njëra tjetërën e kërku. Obi ma thikën të aprejshit orte. Martesa.
Është e bukur kur orzimi dashurisë, o zemër këndo papushu e këngë ma të bukrat ljumë të ti. O, tuk zohë të të knohë të zemër edhe shumë e shumë në Landi. Edhe juve, falimderit shumë. Pata që mjë thirë, mjë përshëndet, edhe mjë respektu të ndigjej shumë karë dhe e kom di obligim mjë thirë. Shumë falimderit, Landi, përshëndet. Edhe shoku jytë Labit ashtë është duke të dëgju, po sigurisht, po ta shef ti mund të bëj vetëm. Ju falenderoj shumë Lavin, shumë edhe juve shumë, edhe gjithë dëgjues, ju uroj muin madhrishëm të Ramazanit, edhe gjithë shqiptarët nga diaspora, ju dëshirojmë se ardhin në Kosovë. E presim albumin Landi, e presim albumin shpejt prej teje. Falenderoj shumë, falenderoj, vetëm po ata që më firmë, ju falenderoj edhe ju respektoj. Faleminderit edhe ju na. Faleminderit, përshëndesim. O Ben, kam thirrim plot për shkatorr për nesër, më shkum peshkim, s'po di çfarë. Po, thoj okay. Po shterzeni, nani, po thotë s'po përshëndet ne peshkatorëve hiç. Kanë 11 kallëzë. Ka sot ana me shkupën. Kanë 11 mbrëmje. Jo me fosfora me zona? Kimë pushu nesër, ne zonë. Po, tash çka. Çata. Faleminderit që kanë pushu para ditë, po vjen shumë keq. Para se më pranu ndonjën me prej telefonatave. Kisha pas dëshirë me përcjell edhe në radio, edhe në televizion materialin të cilin e ka zhvillu Dje Beni me mysafirin ton special i cili erdhi dje në hotelin Duka Gjini, edhe si shpërblim e kishte një dark të dhuruar nga Mukia, pa, nga Mukia, Muhameti. Pa. Ishte Alko Abazi së bashku me bashkëshortën e tij, Lus Regjinën e kemi pasur një dar tjetër për sonde po, të fituar e po ashtu na ishte pak vonë, ishte pak vonë nuk mujtë me realizuar po, pas orës 1:30 do të kemi prapë lëvën për Lyse, po vazhdon me tutje. Sonzar është hotel Tugazini i cili dhuron një dark, do të thotë. Shkojmë me materialin e përgatitur nga Peni dhe Asti. Po, është kort, si kena pengu shumë dark. Sa minuta është bën? Përshëndetje nga hotel Duka Gjini për radiovizionin Duka Gjini për emisionin natës të rrini pak faqëm bashkëkarisht jemi këtu me Alkon është fituesi i kësaj darke cilën është duke shijuar sigurisht. Po, po, faleminderit. Alkon, të prezantoj njerëzit shumica, ta kanë dëgju zërin, po me gjithat kanë ditë kush është Alkon. Alkon është një qytetar i Prishtinës që rjedh me prejardhje nga Prizrenja. Po, po fakt. Po kalëm Prishtinë. bukur. Si pike par, u befasova sonte me pejen. Ka një kod gjatë që s'kam qenë këtu, edhe kam një ndryshime për të mirë. Ndryshime për të mirë. Qka vrejnë ndryshime përveç hotelje që të i vrejnë ndryshime dhe më këto? Po shumë rrugë, shumë dërtesa. Jam bepasu me pjatë jera, nuk disha ka jam. Por bepasi për të mirë? Për të mirë, po. Edhe sonde, qështë për kalan këto? Po, fantazi, falimderi shumë. Do thëtë... Prej Radio Duka Gjinit, mishalla fitoj prapë. Po, me arë prapë mbej. Prapë mbej. Okej, ne... Mu po pjanë. Po, dhe gubë. Jo, mundin me nga telefonu, shimi me zvete, kështu që nga të shohim. Okej. Ty prapë në televizion. Okej. Ju bëf të mirë darka. Falimderit. Ty bashkarisht edhe shoqës tuaj. Falimderit shumë. Bashkortes. O ju bëngoj bashkëdaj një pëtani, ju bëf të mirë. Juan, falimderit shumë. Falimderit shumë. Po shohim pak edhe atmosferë nga atmosferë. Falimderit të përshëndesim njëra Alkoni, tili sigurisht... Tili me sigurit tash ndodhët në podrum. Pa. Do nga dëgju. Duke vërëskuar edhe nga dëgjuar, duke e i kujtuar momentet e shimit të darkës të mbrëmshme, ndërsa po ashtu edhe fitusi tjetër si kishtë emrin, rëllë. Fatosi, po Fatos, që mosa. Ishte në darkë sonde, po ashtu... Ishte në darkë bashkarisht edhe me të fejuar, e ti nga Gjakova. E kush do të afitaj një darkë tjetër... Edhe 5 minuta, ne do të inkuadrojmë me Lëvën Shpërlyse, 1:30, bënë një gati telefonat. Bënë një gati, bënë një darë ekstra në plajën e hoteli Duka Gjini. Edhe zakonisht polemi këtë orë 1:30, që mas me thonë që jo elë shumë, ashtu jo kështu, pam, kush e mërë lidin e mërë lidin. E mërë, okruj, ta mërë përsyfyr, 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 Mirë mrama. A e lodhë e rëndë burri. Jo, a e lodhë ti o bëgjet. Bëgjet e vetit dytje. Ti e burë për më tukët. Bëgjet. Falë.
Që unë dikën një të tjetër. E, si e përmenda, si fyrin ben, më njerë për vjenë përshëndetin nga Fura Kalaja. Sokoll është atje, është tu kujdes për Samunet edhe për Kifletonet. A, po, rrujë më zdjekin, a? Jena, Sokoll, që tashtë duhet kalzoj ty edhe krejt punëtorë aty në Furën Kalaja, që jemi 1, 2, 3, 4, 5, 6, edhe 2, 8 vetë jena. Shtu që bënë e sa për 8 vetë. Po, son dhe vesë për neve. Shpenzimet në ekin zjarë fikset, në shumë rëtit. Bojgje, a jesi e, artisti e. Po, o, mi e me ty beni maj miri i lezemi. Kur gjionë në që është e rulli. E, diçka nuk po të gjohë, son të që zakonisht që t'inglon radio, ku je kështu? Mos jemi safir t'i ku? O, jo. Unë jë mrena, po të vlizori po ma hub me kos. A, të vlizori. Ndalja zoni pak të vlizori. Ndalja zoni, bo, se ta bërzina, ja. Ta bën krejt kos kulum. Ti qysh... Të vjeta të vlizor krejt. Ti qysh bëthush të vlizor, ti se paske ha depo, de ha. Të vlizor de ha e paska. Ku je mërë bugjet kavaleri? O, qërët, a, vilgjonat e mirë për qështë ti. A, vilgjonat plastikës, në tas, kipi kafe. Ja, ja, ferulli, ja. E kafen? E kafen? Kafe, a, si mos me, a, për kafe s'ka fjallë, a? E rulli është ekspert i kafes. Vetë me durët mija ta kumblu në gjykim. I kafes aparatit. Ja, ma ke qitë si burat, kështë të qysh ma dë shpirti. Bugjet? Lalo, si gratë zdi. Ma këtë është në... Vështë të në zëzat i dinë rulli. Ma, lë, dhe punë të grabe. Vesh halo si mësume për unë zezën e të bardhën. Apo lu me zgudgjum atere që i lushe të vlizoj këmë bashkohë me halo, halo, është të lujgja është do? Qysh jo, mërë me gudgjuma? Ani rak, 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 kur jam bëke. Ta është vesh kur bja për mëndësia, ta është se ka më publikisht, më shëftë atë. Ta është vesh kështu, me shëqëni ka pak. E ta me të kushin e ke lonal. Me të kushin? Po, e ke lonal. Qa i bjen kjo? Topin e kush. A, topi kush, më kam betë nalë tavan. Jo, e gëllonë më rrimë, rrjetë. Bugjet, a ka atë diçka në shpit ty që të shkon nerva? Si për shambull? Po, për shambull, të rjeni pej pije, si vjen, për fushko, barë fushko së vërë. Po? Sot e dhe, edhe e rikë të jimin mas një vërës. A, ku ma kujtove, që tashë në gjarë edhe mu me trena? Po, veç, para se të na... Tregosh ti rol në gjarjen, qa po bën trenje? Po ta bën piu, piu, a qka? E ka afur binarve shpin shumë. Apo dridhen, apo dridhen shpia? Sa e ki lërë këtë trenin për i shpis? 170 metra që ushtet nona. 170, anë ti bëllë pas ke lërë. E kështë... Pa i hymi, zdo stacioni a i elshën atë sirenën, no... Bëgjet, me da galzu një barcelet me tren. Që që shumë më hinë rënda, po ata unë me kalëzu ati? Jo, ty në kalëzën që të kanë do ty. Arim të hajtë ma vonë. Edhe njënje kishë pasë që shtu shpin nga trenit. Edhe tash gjithmonë kërë për vjenë treni, ashtu tash ato farë orendit, do lapat e kuzhines, raftat të urdzu. Edhe asaj, aja gruja tash ju ka bo me rakë që shporzu në ladin për dridhes, edhe thirë një mjeshtër, mindrejzë dhe lapat. Vjen ai mjeshtri, thot çao problemi, thot vallë çu shto kur pa kalon treni, por zon do llapat. Që na i kshyr, i dogën krejt në rregull. Thot vallë, thot s'po di çam me thon, thot po ka sa ora kalon treni që me ditë aty mbash ku be drill çu shpor zon raftet atë. Thot s'ka tash edhe një 5 minuta vetë s'ka ardh. Edhe thot ky mjeshtri, ani çe po hin do llapat. Ti na i do llap. Vjen treni. Edhe ne se të e prit tren, ndërko, jo, para se marë treni, po? Kur vjen buri i kse i gruz. Edhe, po vjen ashtu, hop, në kuzhin direkt, pendina të zhurën, pak, do lap të livrit, piqel do lapat, mi e shtërim rando, thët, që e të bëti këtu, thët, pasha zotën, më të kalëzu që jem të e prit trenin, zi jam besana. E i shkret një me akon të prit trenin, që shpidrit raftat, po, e që kuptoj e dash, për për estrin. A moj tash unë me kallëzun ngjarjen tëmë më. Kallëzun ngjarjen. Shkurt se kaloi ora 1:30, kena marrë dëgjues në letër që kam u inkuadruar direkt në lojë shpërblyse. A ne ata përshëndesim buxhetin apo? Buxhet, apo të përshëndesim ty edhe dëgjuat ngjarjen që po do të tregu më tani. Ai kohën e mamut të shyretit. Ah, pak më vonë kena më dalë shumë mamutin me shyretin. A po do të i miro i keq se i shtrem ti drejt. Jo, kena më alshu ato zotin vrof lip shumë më mirë. Ah, okay. Jo, ne lipi gjithë mirë. E dimna, a ti për luaj shkaj lësh kaman vetë. Tung, tung, bëqe. Natën e mirë. Tung, artist. Isha diku në vitin 97, në bas një kohet gjatë, në Malzi, një qytet atje. Qështë e aje, në të... 98 po 97 të lujt biljardi më kona tjeme. Para së të lindje, pa. Para lindjes. Kur e kohë shtatë zonë. E bashkë. Edhe një qytet,
është qyteti Bielopole në Malzi atje, edhe më ra me flajtët natë aty, se nesër kisha mundu për Tivar, për Tivarit, më ndaj nesër më stazë gjasë. Të Arusha, po, Tivar. Po, qashtu, qashtu. Edhe, që aty në qatë shpi ku flajtë, unë kur kushtë më kalëzoj që ajo shpi ishtë dyku një 1 km larkë për stacionit trenit. Po, leqë ishtë larkë 1 km për stacionit trenit, po ishtë shpia, ajo edhe një 6 shpia tjera ishtë në bitë tunelven. Edhe në qatë vijë, dhe më thonë, në qatë tunel, tunel trenit. Po ka leke treni transportues, domethënë treni po, i madhrave. Po i madhrave tron, domethënë kish çymyre, kish zet, ndryshme. Çfarë ka aty? Madhra. 70 vagona. Edhe e kish orarin që çdo mëngjes në 6 po kalej antena. Domethënë 6-2 minuta e po kalej ka shtëpia. Po, ti çfarë? Edhe bash ndër shtëpia, ndër tunel. Domethënë mbi tunel shtëpia. Mbi tunel. Edhe s'di gjo shtëpia pak e vjetër, aty nëse shtëpia përpara, 6 mëngjes që ka nisur lëvit shtrati, po çova dole jashtësh. Ço unë thash se termet, ajo më në 4 metra që na rumet kallzu, si treni ka lënë 6 sabah. Ku çova unë dole jashtë në bor. Tash këtu duhet me kallzu në tmetonde. Nuk është tmet ajo. S'është tmet, po në farlloj traume. Traume. Traume për jetuar. Kaçme rulli ka përjetuar para sa viteve? 99-2000. Po para se më ndodh kjo me tunel. Edhe ka qenë në Turqi kur është bën një tërmet, u bën një tërmet i madh ashtu dhe rulli i ka përjetuar tërmetin dhe ato dridhe të mëdha, po ka shpëtuar. Po tash kur ka tërmet, ose më bëu rastisht pak me dridhe të mëdha diçka më ka rrigën në mushaf të dridhën derë, kështu veç pak më jap një impuls. Tanë banane se si provu hala. Edhe rullin veç atë friksoj, të tjera vetë nuk friksoj. Edhe unë ty pa ta kris një herë të veshim në hedhsin s'kam lëna. Okej, okay, prej tash pranojmë telefonatat me lojën shpërblyse. Është Hotel Dukazin që dhuron një dark tjetër për një qeft, po. Dark apo iftar? Varsisht si dëshironi të hani, apo dark apo iftar? Për iftar dhune prit orën e caktuar e për dark më në dhe majerë. Për shëndet jemi në mrama. Alo, alo. Se tash bash ndërprej telefonit kur dua. Përshë sa mirë, ndërprej telefonat, tash shkoj me lëshë vysë edhe në dikush tirë tjetë. Krejt, pa. Falë se më shkoj shtramt. Kush? Alo, alo. Zonja? Iftari. Alo, alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Prej kujt? Prej Vocës. Prej kujt? Voca. Voca? Ta Voca. Po. Që Voca? Aja Voca. Më konë cë i jë ishe po voja. A je voca? A je voca doca? Ja je voca, violca, a voca, që ahtu diqka? Jo se me ndoha që... A me në ka rjeta për thiri voca, shkurtimisht. Voca për cilit vendje? Gjakova. Voca nga Gjakova. Edhe Gjakova, kështu. Ish ka dojnë Gjakova më ngrë me thiki me pirurën, po dhe... Që iftarin ose darken e hanna, po, nëse e fitan. Jo i starën i kisha hongër. Po, i starën. Jo valla se për syfyrë së mujme të prua ty. Edhe në qovë se fiton me kënë vjen? Me babin. Me babin. Me babin, ani, mirë shumë. Voca, një pytje të letë për dyja. Aj. Pytje ma të letë zdi që ka. Hajde vre njerë, me nështë të pytje të letë. Me në thonë, 7 shtete me shkronje na. Shtete. Po, me shkronje na. Shumë e letë bre. Ma letë s'ka ku shkon në bota. Nisja. U, ty dhe prejt një. Jo me u, me a, me a. Pa, Uganda. Ak me a, shtete, a. Po. Hajde, një. Prejt dhe qpak kërkën din. Alo, a s'ku të kujtojt as një me a? Ka dole, se këna trullavë. A kam Kosovë shtete me a? Ja, në Kosovë, jo, qytete vetëm. Qa, hajde, më se bot ma dhe burti. Me shtetin. Shkojm çelë. Ta ndihmojmë një Amerika, çe kontinent. Ne një po Albania, për shembull Shqipëria pa Albania. Ja, Shqipëria. Fal shqipti, i çoti Albania. Çe ku ngat pak më larg Kuksi. Austria. Ah, Kuksi. Hajde, vazhdo me lojë. Çe dy, po. Shtot. Shkojm tek Amerika, Austria, vazhdojmë te treta. Po, edhe mundem të prit. Anglia, jo Anglia. Po, 3 miro, 3. Po, Anglia. Shteti është Anglia, është pjesë e bashkimit të, po mendoj Britanisë së Madhe. Shkojmë me tutje. Ti besan jam kushtuar në hetë. Shi, çfarë do të thonë apo? Apo shesë, domethënë bën mungesa vizave, ti ke pas vizë dolën para Evropës. Po presim edhe 10 sekonda me na i thonë edhe 4 të tjera. Hajde. Meo. Hajde, o. Adelina, Rita, jo, sënë të këtë. Adelina. Po në vejë, voca? Ja. Shtatë. Pa, që ke pas, që fa note ke pas geografi? 5 dhe koqe. 5 dhe, e pas ke pas, dikon profesor farjeronin në gosht, dikon. E pas ke pas, falë të kom. A, erdhe samunat, bërë. E, i coki,
Sokoli pruni Samuna. 1 2 3 4 5 6 7 8. Sa Samuna e valla. Samuna? Ku. A bën mua. A bën dikush me gjush të ndëruar? A do të blej Samuna dikush? Okej. Voca vot përshëndes, më na vjen keq pyetje më atlet, s'di që kena shumë me çita. Nëse s'ka lidhje vetëm shumë vështirë me marr lidhjen e yuj. Po, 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 është pak vështirë. Edhe na ti u mundu me të marr, po s'bajke. Po. Ja, a o kesh me tregu me tregu pak. Po, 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 ngarku në ton lidhja. Edhe sot, a o kesh me tregu pak Samun në nxehtë. Jo, është keqa, po. Me pani Samun në nxehtë. Njerëzit janë gjudash me ungën në cifën. O, që kush do në dhe një... Ej. Çoqë të gjithë. Përshëndesim vota tung tung. Faleminderit. Përshëndesim sa i denë në këtë atë natë. Ndal më Allah mua si të kam mirë. Po të më hongra? Ti je reklamove dhe. Po vetë në televizor, a? Alo, alo. Alo, përshëndetje. Mirëmbrëma. Merita nga Feja. Mirëmbrëma Merita, je drejt për drejtë në valët e Radio Dukagjinit dhe mund të na shohësh drejt për drejtë edhe në ekranin e televizionit Dukagjini. Është loja e madhe e shpërblyese nga hoteli Dukagjini këtu drejt me u Me ua? Makputit se dhe jepen. Ej, hajtë thujet ashtë kështu vetë, lejë i gjizimin. Hajtë, tash pëthomu po, në vetë, po? Po, thujet ashtë vetë. Merita, je drejt për drejt në radio dhe në televizion, mm-hmm. Edhe në këtë moment i kemi lojën shpërblysa, ajo po, mirë, ajo mirë. Po, po, bukur, okay. Po, vazhda ty tje. Pyetja për ty e radhës nga kolegu Imbeni për ta fituar një dorë. Shkoj kolegu, s'kam më pyetje. Se kam koleg Benin e kam shok. Po. Pyetja e radhës për ty na vjen nga Beni për të fituar një dorë për çift apo iftar në plazhin e hotelit Dukagjini. Okay. Vazhdojmë kolegin të dashur me pyetje. E do bëj gora. Jo, a ke ta pas zgjidhën unë një ti? Unë e pata më herët. A ti cilova shtetet që a po rrim të shtetit? Rrim të shtetit. A din a jeni gjone me shtetet e Merita? A je mirë në gjeografi? A je mirë në gjeografi? Pak. Pak. A ni hajde pra po shkojmë në qytete. Ki mundësi pak më tepër. Okej. Okay. A bën? Po. Po, vetëm në qytete. Fumi, 7 adresa në Prishtinë. Ja, e gora bëjmë. Ja, që me qytete, po e bëjmë 10, mi thonë me A. 10 qytete me A, prapë. Që sa e thjeshtë. Prapë e thjeshtë. A, 10 qytete me A? Po, a ka ngusohë ndonjë me A? S'ka. Jo. Azerbejxani e ngusohë, s'ashtë. Po. Po, hajde Merita, qe... Merita, shumë thjeshta për e keni pyetjet. Shtete, qytete, vëlla, bën. Shtete, qytete. A, po do me ta ndrush shkronjen. Po, që ndru. Hajde. Me të zë. Pes me bë. Pes me bë. Po. Qytete, po. Qytete, pes me bë, baroni. Qytete, shtete. Baroni fshat. A fshat, komun. A bën shtete? Me shtete, po. Krejt me bë, qka të qilojsh me bë? Nisja, bë. Belgjika. Belgjika, po, një, e përshëndesim të gjusin që kishme nga Belgjika, po, dy? B, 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 Macedonia. B, B, so. B, hajde. Brescia, so është kjo, Grecia, është falë. B, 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 Bora, Bora. Bulli. Bosnia. Jo, Bosnia, Bosnia, po, po. Që e lasë nga ka pranu, dy. Dë. Hajde. Ku, ku. Zero janë me geografia, shkojmë pak me histori, ben. Po, lojrat olimpike, jo, qytet këka, yes. Kërë qytet. Hajde. Po, diri edhe 5 sekunda. Hajde, në kumë baro najke, cëtë. Merita, një, dë, tëre. Bangladeshi. Katër. Pes. Merita. Merita. Kse pytje është gjuna mbore, kse pytje i bojnë atë kuizin që është për dituri për 13 vjetë, 14... Sa vjetë i kim falbë, Merita? Jo që po duha, dhe... Ja, sa? Nese. Ja, është pak panika, rollë, se të kur të kapë, është do thumi, që përmend me ti mu di qka përshon një shkrujnë, thumi do shtete, qytete. Unë e tyja? Po. Hajde me shkrujnjën të 4 shtete. Shem në kopë të rlona. A ti kjithë dhe 5 sekunda, ben. Okej, Merita, po të përshëndesim jo. Jëmë bërmu këto me të, po. Që ta i Landa, mirë. A përshë? Po. Ta i Vani. A, ty. Tirana. Tre. A qytetë këka. Të në përshëndesim dhe. Tungë, falim derit. Tel Avivi, që ku shkojnë në Izrael. Alo, alo. Alo. Tankogi, jo e Bangkok. Aja, Bangkok është marë që e të vojnë. Tajikistani është shtetë, ben. Alo, alo, përshëndetje.
Përshëndetje. Rolla Svitova. E treta e vërteta, nuk fitove me. Po, ti e fitove në samun, në samun. Faleminderit. Çe kjo ka pyetjen shumë të lehtë tash. Po, shkojmë vajza. Emrin? Emrin? Alo, po, apo na dëgjon, a jeni lidhje? Po. Ku me kënd po bisedojmë? Violeta. Violeta nga? Peja. Violeta nga Peja. Qysh ja nisi më marr lidhje me njërën dëgjues nga Peja. Interesant, ha? Po, mangat. Mangat. Okej, të lëshë pyetja. Pyetja për ty, na e trego shpejt 4 përbërësit për me mbaru një samun. Për me mbaru një shka? Një samun për me mbaru 4 përbërësit. Qëka të nevojitet me i pas 4 gjëra për me mbaru një samun? Po, shkojmë shpejt. Mili. Njo. Njo. Krypa. Dë. Uje. Tre. Pa dhe ma i buke, sigur. Maj, e qysh maj bukës me qitë samunit? Ba. Pani të shumë. E bëtë bukë. Se Allah e fjesht. Po ti kësha bo pesta, kështë ditë dhe cila është e pesta? Ba, hajshë edhe një. E Allah jo, se kësha ditë. Së kështë ditë e pesta fila? Edhe fura, drut e furës. Drut bre, Violeta. Ashtë element për bërë si samunit. No, është, se pa ta së mundësh me pjek samunin. Ja, pa ta po, nuk është element për bërë. Nuk ës Ja, bën mi ashtu së gjukin. Bën së gjukin. A bëdon vo? Vitamin C, zdenka. Këtë të mundësh mi ashtu sa mundë. Që mos bëjë gare. Ok, Violeta, ti rrin lidhi pra, se je fituse. Ok, ju përshëndes, ka të një mirë. Jo, rrin lidhi. Rrin lidhi ti. Po, na përshëndesim shtu. Ti rrin lidhi, na përshkoj me muzik pak. Ti e fitusë jam. Faleminderit Hoteli Dugazini që e treta javë me radhë dhuron nga një dark për një çift. Me rastin e... Bro, mi zma durës. Muajt madrishëm të Ramazanit në plajë e hoteli Dugazini në vend fenomenal, këmundën e muk nëq me pamin që ofron hoteli. Atërë shkoj me pak muzikë, është Flori Pajet. Okej, bukur shumë, kështu, Erol, një falëndërimi i veçantë për në vjen prej Alkos, e zili thotë në pamënësi që t'ju marrë në linje dhe t'ju falëndëroj për darkën dhe pritjen e mrekullueshme. Nuk e nevojme në marrë telefon. Falëndërit dhe njerë nga zemra. Asë në ki marrë telefon, asë për në fitu, a dim për nejtë. Okej, kështu, fitusja e fundit ishte, a i more danën që një jo, po? Jo, t'ju e konglon lidhje me prit Violetën zdias. Qyshë jo? Pas në arru, po, që ta këshurjo, halon lidhje, veç pak, ha? Pas në arru, krejt, falem Violeta. Alo? Violeta? Jo, më qëfarë, ka këpull lidhje. Okej, e lusim Violetën. Falem, Violeta, falem, po, u trullova në basamunave. Tu kësha lutë që për një 7 minuta me nga telefonu ose 10, edhe ti marim disa shënime të shkurta, i shuallas jesht të ashti, se du të prapë me të ashput lidhjen, po, që do që tjetë, Violeta le e mërojt pak ma monë, okej, okay, a bon. Okej, presim edhe një 2 telefonata, kështu. Po, si jemi thpothuje se nga fundi transmitimit. Një në veqardë, ale përshëndetje. Alo. Alo, alo. Alo, mirë mrama. Mirë mrama, përshëndetje. Jeton nga Peja, e përshëndetje. Sa është, mos je Violeta, të ndrëpunoni, ishtë nga shpejtë. Aja, aja. Jeton si je, pak si i përgjumën për dokësh. Ja, o dhe që jam të jenë në dikuqështë. A, po, prej cilit moment jeton atë dëgju? Me në shikus për mundrësh, me sigurisë ki televizion dhoma, po? Jo, la për momenti, s'po shikoj, po jam duke dëgjuar radio. Po, ko shumë. Edhe, a ishin këto pyetjet letat vështira, si vatëm, maherat? Ma dhem kysh me vonesë, para një gjysore. Po, gjysore, para gjysore ishin pyetjet. Gjysore, patem pyetjet. A, po, ha? Ndo shta, pas pyetjeve, Një patëm... A më nërti për sërit? Ja, më rëvur, të kokejk për orës, për të shumë kërë. Ja, dhe kokej për gjumë shumë. Ani hajtë që bën, burë. Ja, burë, kokej për gjumë shumë. Pyti të ngonë shumë të leta. Pyti a parë ka qenë, mi përmenë 7 shtete me emrin A. Po? Me A. E dyta ka qenë 5 shtete me shkrunjën e parë B. Edhe 7 emrat profesorave. Po, profesorave? Hajre din kuqi. Po jim politik. Jo marë profesore në të volqë, fa politike, ata jem profesore, ma s'pari ma ndejem politikan. Nejse, edhe pytja që ishte fituse, ishte me nga tregu 3 bërbërsit kryesor për me mbaru një samun. 4. 4, 4 bërbërsit kryesor për me mbaru një samun. Edhe që lej Violeta edhe fitoj, darkin hotel në vëqinit. Qa vëdukën së të pytje, tletat fështira? Maj, tleta, që do të porra të bënë me... Qa mi thonë tjetë njëra? U shku darë, ka veç të këshyri një pëdinti. Po, hajtë 7 shtetë me shkrujnë në. 7? Po. Anglia? Po. Njo? Andorra? 2? Hajde? Austria? 3? 3?
3 Ishola se cilon që lip shpërblimi ben 3 Azerbejgjani 4 Edhe veç 3 kanë bet Angola 5 Që njerët kështë tira përshë gati u kona Hajde 6 Hajde edhe 2 1 2 Hajde po, Amerika 6 1 dhe 5 sekunda Australia Australia, po, ja, përshë njëri kështë ditë. Po, kontinent, ja, Amerika dhe Australia. Sa kontinent jam? Australia, sa kontinent jam? Jo, se ta shika ndryshu, pa ka njërë, thonë jo, jo në shtatë. 5 jënë, të përzinë. Po, dhe 5 kontinent. Cilat jënë 5? Cilat? Po. Australia. Amerika. Amerika. Po. Evropa. Evropa. Po. Afrika. Po. Afrika. Edhe Azia. Azia. Qaqë? Çto pesa? O kur i bë. Ti spidon Amerika kur Amerika Veriore, jo? Çam i datu jam bashk. Ai Zelanda në rreth. Zelanda rreth çka është? Zelanda vërshihet me Australia dhe Oqeania, po. Ej. Ah, çuronieri apo çfarë? Në gjeografi. Ku i bën via ekuatoriale apo më kallzon? Në Ekuador. Nord, por ju zëvend. Mirë, po të kish pas në Afrikë kengura, çu kishim thirr? Në Afrikë i ngura, po, së di që kështë në thirë, që shë bësutë që... Që më thirë, ishtë vetë ishtë i nërë. Edhe fjalla kenguru në gjuhën e australianve, këtu një herë që në guonë vendës aty. Ata aborigjinta, po? Po, atë dinë që do me thonë. I bjen, me thonë shqipë, shtu së pëtë marrë vesh, së pëtë kuptaj. Së pëtë kuptaj? Po, se ata e kam po kengurën e të thonë, ua, S'pat marr vesh, s'pat marr vesh. Ata ti thon, ç'është ajo? Adin, apo kanguru, kanguru, adin? Po. Kanguru, kanguru, kanguru me kallzu, çka është? Mos nguroni me kallzu, çka ti ni kallzoni, lutem. Mirë, jeton, çka të bën nervoz ty në shtëpi? Në vallë, pa gjumësia, më shumë. Pse pa gjumësia? Kush u fajtor që pa gjumë në shtëpi? A e lini dyrt e baklama me sëmbull? Pa i lynë, me shka i lynë, me voj, a me vjam... Me kalamaz. Me qka? Me voj u shqimor. Me voj u shqimor, jo, mi ne veja durve shqimor. Jo, apo do mi nëzhej pak lamat me përshit vo të o? Me voj u shqimor. Voj u shqimor tretet shpejt, ashtu edhe mandej, po, edhe bëhet ndrysh të mandej. Me qka të thabën ti, duhet mi bo? Me kalamaz. Me kalamaz? Po. Që kalamaz? A bon vismaz, la pacat kalamaz. Oshtë ajo indyra e trashtje e zes pak, anën? Mjestrit për macina i përdorin. Po, qka të lyni në mvistri, është kalamazin mekanik. Macineri. Macineri, qështu që aj bjena, din, me përkëthy. Mirë jeton, falim derit shumë, pra që na telefonove, e i shalat mërë gjumë i tashën basë. Falënderoj për juve. Tung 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 gjumë dëm. Kështu Errol neve na ka mbeti vetëm edhe një 2 minuta gjys deri në transmetim sa i përket televizionit, sepse pastaj ne vazhdojmë vetëm me radion. Vazhdojmë deri në syfir me radio. Po, e pranojmë edhe të fundit shpejt e shpejt një. Alo. Kështu sa më thonë që i na kanë këtu në televizor bashkëtarisht. Ço është? Au kry. Au shumë lë kry. Alo. Ço kry, alo. Edhe 2 minuta gjys kryet. Alo. Mirë no. Kush o? Përshëndetje. Alo. A e në te jo? Që me vonesu? Vaj zamrën? Vaj. Po të gjomi? Ndigon në telefon, mos të këqyrë televizor, e! Dyje një aty, cila po folj? E thë në e në... Që e këpute në juar në bara? Të tashkur, të tashkur... E këpute! E kompleksove qikat! Alo! Që që ka këput, qika me po, ty jo! Alo! Po, mirë mbrama, alo! Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Po na thirrni nga larg dika, ka. Si jeni? Jeni. Si duket po? Po, mirë, mirë, mirë. Pi komuna Soarekës. Po, komuna Soarekës. Po, ku jeni Theronda bre? Çeve, mirë, se to te homa që syfyr. Ah, syfyrin, a do ju boft mirë? Mirë, gjithë falëndet ashtu juve. Edhe a je çu apo s'ke flajt hala? Ja, jam qu, valohi. Je qu, ka sa u qove? Ska mujt me rapen pa u qu. Pa ura njo, qa të pori. Ka një, a u qove këfjell të rullapshëm? Pa i valohi, shka më të thonë, ashtu kështu. Ashtu kështu, pa. Ashtu kështu të u këfjell. Sa të ka ra me flejt e i njo, nësa e ra? Pa i valohi, si honga e pëtar, për ura dhej, sa ti mzuni për gjungi. Qka jetë o thonë, bre? Në krat djath, në kuzhin. Po, bre, pasha zotën. A qaj dikush atë dul gjumi vet?
Jam qaj gruja. A, më shë. Gruja në shtine, gruja të qanë pizhjumi. Ja, kjo gjatë po ma... Pum çane se fyjnë kretës, pum le keç kur gjon. Alla li koft, alla li koft. Ashti mos e le keç. Bo. Jo, na, më mundë si turna, po, ju. Po qësh jo, dhe ti po një izmetin. Që thojnë me takat. Po do të mi kristat dhe tira të shpijës, krejt. Po, po, qësh jo. A të bërë nërvaz diçka në shpijë ty? Mua? Po. Që kërë të të gruja? Ba, bo, e lënë kësha thonë ma shumë ti gjumi, bre gjumi, o një për jek për gjumë. Ja, po, ti për da loshë, da. Po ti, po ku... Qysh bre gjumi, a për gruja ta pas ka prish gjumi, gruja për të bëjka nervës? E rëll, ti dëshirojmë ti... Ty për dëshirojmë nga si fyrë të kënë shëmë vazhdo, si fyrë me lezet me hongër, na jemi edhe me tuti këtu me radio. Po. Okej, vazhdo me na dhe gjumë. Po, po, hajtë përshëndesim. Hajtë përshëndesim unë aty, falemderit shumë që në telefonove. Hajtë agjerim të sa më atlet, edhe të ranushëm i shala. Njëgësisht, natën e mirë. Për televizion, falemderit që në ndoqët, është sponsor emisioni natës Hotel Dukazin, që dhëllëgji ka dhuruar, dhe të të një darë për qeftë. Kjo është përjavëshme. Të cilë sonë të fitoj Violeta. Hotel Dukazin i po, që që ju përshëndesim saj përket televizionit. E ju në shikoni përmes televizionit. Që në shikua deri me tani edhe vazhdoni endet në dëgjoni në radio, do t'jemi prap sërish edhe jave në ashme bashk, edhe në radio, edhe në televizion. Faleminderit shumë prej Fisit, prej Mondit, Fatkit edhe për citit që sonte na kanë dhënë goti. Bashkarrish në realizim. Atmosferë të nxehtë me reflektorë. Na kanë vënë po. Faleminderit shumë edhe për Samunat. Po, edhe Sokoli dhe Fura Kalaja për Samuna, edhe ne arsye hoteli Dukagjini. Përshëndes tezën Amerikë, Tezakin në Spanjë është pushime verore i ka ra kështu me këta. Përshëndetje edhe për Amerikën. O ndale mosun edhe përshëndetje. Ndale, ndale, ndale star se kom shumë i përshëndet, shumë ku. Këti përshëndesim. Natën e mirë.